Zonja dhe zotri patriota e ju që keni qef mu bo patriota e nuk i nikon mirë mëngjesi e mirë sert në programin i cili i bashkon shqiptarët qysh dhe që ngon dhe kur dhe që ngon vetëm që kanë mendime e qëllime të mira për shtetin e Kosovës, për vendin ton, për kombin ton. Ju përshëndesim nga studio televizionit Historiku Channel në një ditë të bukur të datës 18/2022. E 10 ditë jemi në festën e flamurit kuqëzi pavarësimit të Shqipërisë, 28/1912, pra 110 vjet pavarësi, akoma Shqipëria me telashe, akoma Kosova me telashe, pas një 14 vjet pavarësi. Ender kash ne do të kemi shumë çka që të diskutojmë me zveti në këtë studio të bukur, të cilën e zbukuroni ju dhe prania juaj dhe familjet e juaj që gjithmonë janë të prezantuara rreth një programi i cili ka qëllim informimin e saktë dhe drejt në kohë reale për çdo gjë që është relative dhe zhvillimore në vend, rajon dhe botë. Politika, shëndetësia, ekonomia, jeta sociale janë disa nga pikat kryesore të infov që do t'i delegojmë drejt e ekranit të juaj televizive, por ju njoftoj se nga ky moment jemi drejt për drejt në rrjetin social Facebook, ku unë kërkoj nga ju ta bëni like dhe follow faqen e Facebookut Historiku Channel, e pastaj t'ja nisni me shpërndarje madhe i vogël që jeni në Facebook dhe ta kallim atmosferën me temë, me diskutim dhe me mendimet e juaja sa më shumë që është e mundur. Pra ju e shpërndani programin, e qytetarët shqiptarë përgjithsisht janë të kyçur dhe ju troket ky program në telefonin e juaj dhe në ekranet e juaj televizive. Ne do të kemi edhe një pyetje që do ta sjellim për ta komentuar së bashku mbaz relevancës së zhvillimeve të fundit që po ndodhin në vendin tonë. E si zakonisht ky program është më shumë politik, duke i trajtuar ato gjërat e fundit që ndodhin, që sa të pak jo si analist, si politikan, si akademik, ta marrim edhe një mendim të qytetarëve, të cilët janë pjesa dhe vula kryesore e shtetësisë tonë, e kombit tonë dhe Kosovës tonë. Edhe ne kemi të drejtë të flasim nga pak si qytetarë që vendosim edhe politikanët, sepse zoni juaj është i thunguar dhe i munguar në shumë vende, në shumë media të cilat janë prestigjioze në vendin tonë, aty nuk e keni mundësinë të shprehni. E ndërkësh në media lokale, në radio shpreta, si e shpretë, si nuk e shpretë, është e njëjta gjë, sepse aty mund të flisni e moderatorët mund të flajnë në gjumë të thellë. Tani kur e kemi edhe stinën e vjeshtës dhe stinën e dimrit, është më të vërtet stinë e përgjumur për të përgjumurit që kanë qenë edhe gjatë stinës së verës. Do shkojmë me informacionin e parë që ka të bëjë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, që mbi vendin tonë sot meteorologët parashojnë të jetë më të kryesisht i vranët me shi në pjesë të shumë të atë vendit tonë, temperaturat minimale do të cilën nga 3 gradë Celsius e maksimale ditës do të arri në 13 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit batë së për ditën e sëmë, ju matë një punë të adë një medalë, asë dë një medalë, adë një me morë qadrën apo ambrellën e gjuën e pasër shqipe me veti, po që nësësi, ju që punoni, e ju që nashikoni, e ju që jini në shtepi, ju urojmë një ditë të kandshme, të bukur, shtini dru, mos harxhoni rrymë, sepse kursimi i energjisë elektrike do të thotë që do të kemi edhe rrymë në stinën më të ftoftë të dimrit. Shkojmë me telefonatat e para, pastaj ko pas kohë edhe me pyetjen, edhe me informacionet. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Faria në telefon. Hajde, Faria, si vera, si e sot? Mirë, mirë, e kena kohë këtu me shi, mirë, Faria, gjithmonë ditën të para, su kur vjetë të masë kur më shkojtë. Po, do më thonë s'ki kur farë pëngese do të të përmukon mirë, Faria, jo? Jo, përmukon kesë s'kom pëngese. A, kesë po menoj, s'ki kur farë pëngese për më smukon mirë, se s'po ma qetë këto, Faria, këto mësë, apo dhe? S'po ma qetë, po ti e di që më kuptan, Faria? Jo, për di ku pëtë qetë, po pëllojmë qatë e ku e qitë të. Ja, ja, Faria, për besë nuk pa ta qëllim për meqit kërkun, po problemi këse mu më nga tru, jo, për mirë, të e pate, të e pate për mirë, jo për kesë, Luard. Faria, qka do me folë për ditën e sotme, a ki nëj shqetësim, nëj impenjim, nëj dëshirë, që ti me thonë pa se sa une me ta botu një pytje? Luard, fakto që pytjet ti e për me bo, po një mu më shqetësën, një, që për opozitën nuk qohet kunder voqicit ose kunder
Serbijës, punojnë për shtetë, po o bo kundër qeverijës. E ti po mërzitesh për këtë punë, Faria, po? Jo, më prek shumë që pse nuk qonë me punu zbashku për shtetin e vesët, gjithë jena shqiptarë, po ashtu kur që më konë kundër shtetit tënë, ti puna për shtetin tënë, bënë kundër një gjenocidi që të ka bënë shtetin tënë. Kështu ma mërmendja mu. Kjo po, që më prek, ti ki fjallin vetëm për këtë opozitën Albin Kurtit, apo dhe për Albin Kurtin kur ka qenë opozitë e pushtetarve të kalium, pararëzve të ti? Albin Kurti kur ka qenë në opozitë, u konë shumë ma bukur. Se Albini gjithmonë tëm e flake ka bo, mësë milonë me nën shkru dosende, që është shtirë mu hek. Albin Kurti ta ma nuk konë opozitë e fort, që i, kata, i takon një shtetit me posë opozitën, matë forësës e opozitën, si Albin. Albini si opozitë, si pozitash, vetë i lumi Allah nuk gabon. Vetë i lumi Zotë është 100%. Po, Albini është 99%. Më një herë më të mazë. E kemi një lajmë interesant që u betuan deputetet e listës serbe, ndërka që e kemi edhe informacionin që në rrjedhë pikrish nga mediat serbe të cilet kanë hedhur kritikat e mëdha ndaj deputetve të tyre që thonë si i mashtroi Albin Kurti serbet, ku lista serbe në 54 sekonda u betua për Kosovën e pavarë. Në vetëm dy javë, lista serbe arriti të krijojë një kthesë të vërtetë, kopernikane, teoria e Emmanuel Kantit, të denë për dramën e regjisorëve më të mirë në botë. Për vetëm dy javë, pra nga 5 deri në 17 dhjetor antarë të listës serbe nga veriu i Kosovës, nga performanca para kamerave ku policët hoqën uniformën atë shajë revolt të kaluan në solemnitetin e betimit në kuvendin e Republikës së Kosovës ku verifikua të ejtën mandati për deputetet e ri të listës serbe. Si i mashtroi serbet Albin Kurti për vetëm 54 sekonda ata u betuan për Kosovën e pavarë, thonë mediat prestigjioze në Serbi, Faria. Po, Luan, pyetja është me vend që ma bënë këtë pyetje, faleminderoj. Albin Kurti, jo vetë serb, po as shqiptar, as opozitën, as kërkon se mashtron. Po, Albin Kurti, qaq po nën korrekt, krejt në ashtë ta e kritikojmë, ama në fund, apet tojnë as ka faj Albini, hajde që punat me ta. Apet din, do me thonën, qaqaj punon mirë, se ka mashtru, as se bjena shqiptar si mashtron Albini. Si do ma shqiptar, se x raset e ni që i thojnë, x personat malazez, jo vëdha, shqiptar, pa marë parasysh ku ka lind një shqiptar, por qoft edhe në Australia shqiptar, se s'mundot më konë i qatin a shtetit nëse nonën e ka shqiptare, prindën e ka shqiptar. Edhe gjithmonë akuzot, pse fëmija vetë e fletë gjonë e hujë, po pse fëmija tonë, në Gjermani, në Zvicër e folin gjonë Gjermane, pra. Edhe aty e bujnën, edhe ata në Kosovë, mos, në qofshin Kosovë, e ka një familjar në Gjermani, ose në Zvicër, ose në Austri, që fëmija ti në familjarit e folë gjonë e hujë. Albini se ma shkërën kërkonin heqë, po Albini punon të amon për të gjithë drejtat e barabarta cili kam bjetan Kosovë, që është shtetas Kosovar, ose që e njën vetën që është në regullë Albini. Ata i ka mashtru Serbia që jënë tërhek. Albini si ka mashtru, ata e kam po që është gabim Serbia dhe jënë kësuj prapë në parlament. E kam po gabimin e vetë Serbia që gabim ata e kanë. Albini si ka mashtru, po ata jënë kësuj në realitetin që është realitet që kanë shtetin tonë. Që është Albini ose qeveria kisha me thonë. Këtu kisha me thonë, jo direkt dhe Albini, por qeveria, se në qeveri punojnë shumë punojnë, jo dhe Albini. Qeveria të punu mirë, është të shku të para, amor qeveria në shkrimet, gabimet e të kohës kalume nuk mundet, jo dhe Albini luar, po kur kush në bosë mundet. Pa, Faria, e kemi një reagim të deputetit dhe ishë zëvendës kryeministrës që ka qenë në qeverinë Kurti, një Hakia Bazi i cili ka sjellur një reagim interesant ku deputeti nga Lëvizja Vetëvendosi i cili është i shpesh në ato konferencat për media që shihet një farë ftohje e raporteve të tij me kryeministrin Kurti, ka folur për ish presidentin Thaçi, për cilin tha se ai është në Hag për arsyet e tjera, jo për krimet e pasluftës që do duhej të përgjigjej, sipas tij Thaçi duhej të përgjigjej brenda territorit të Kosovës e jo në Hag. Krejt ato krimet që janë bërë këtë
krejt atë korupcion që kanë ndodhur këtu, që nga pas luta, natyrisht, është dëmshme e patolerueshme. Nuk mund dhe me i dëshmu kërkujt që dojnë me funksionu si shtet dhe si shoqëri që i respektojnë rregullat e don me integru në Unionin Evropian, nëse ne nuk kërkojmë drejtësi në këtë vend. Pra është deputeti Abazi që ka thënë se tha që duhet të përgjigjen e Kosovës për krimet e pasluftës e jo në Hagë. Me të vërtet ka krime që janë bërë në Kosovë dhe ka DNI dhe duhet të përgjigjej Hashim, tha që pikërisht për këto krime? Luart, a dhe me një aspekt në thujnë është kriminel, është ashtu, po si e dëshmitar. Dëshmitarët në të krymë punë, gjithë e këmë thonë edhe në studion tënde, në qofë që ka gabu thaci, me qenë se kur si më konë në thacin, kur nuk bona, sa të jam gjallë, po në qofë se ka bu, do të shteti jonë me gabu, gjithë monë në studion edhe me ty e këmë thonë, në studion kërë këmë forë, në qofë që ka gabu që atë rënë, jo Haga me denu se kemë në gjyqin tonë, jo Haga, Haga li ti merë genocidin sërë për krim, që ka bu krim gjatë luftës. Pas bo, tha që krim pas luftës, shtetit ton i takon, gjithë e këmë thonë publikisht, veç ata që kanë harru që e këmë thonë këtë fjarë. Pas gabu, tha që qasë rëndë, shtetit jonë do të më këthujen shtetit tonë, jo Haga, se Hagën nuk e rogë zori për mi dënu njerë shtetit tonë, po njerë që kanë gabu do të mi dënu shtetit jonë. Ska lidhja, tha që ashtë të kush është. Nuk ka mujtë sa që ma kriminet se Beogradi më konë. Hajde kë pas ka bo gabime për me shkë në gjithë. Pas ka bo që, beson që pas ka bo me qenë të se kumë pa më sënteme. Po do të gjyëgjë jonë me dënu. Nuk monë sa që ma ironë se Vucici më konë. Nuk monë ma ironë se Shesheli më konë. Nuk mundët ma i kese Arkani ki më konë. Nuk ka mujtë ki ma kriminet se ata më konën. Së mundë ki ma kriminet se qytetarë të tënve që i kam burë gjithë bota edhin, po bota Evropa këtu kisha me thonë gjithë më konë të trastare për neve. Se ata du të me marë për krim të luftës Serbien, e jo bashkë thasin, thasin du të me denu shtetit jonë për gabime që i ka burë. Fandej shumë farije për telefonatën dhe për mendimin tuaj nëse kiti që ka për fund urdhëro e përmbylle. Po, një kisha me thonë, pa prekë se e thamë, pa ofendime eks, komentus ati që komentojnë me ofendime që e kam falso Facebookin, se gjithë jena familjar. Familjar të këshyri në këtë medion. Do të më kërsy pak në shkrimi ose në komente, s'ka lidhe për kënë. Pa ofendime që me debatu së bashku për atë shka në fejtë. Super, fandek shumë farire një ditë të mbarë për ty. Tumë tumë, edhe për ju thëmë për herën e fundit, ta shpërndani ju që nuk e keni shpërnda akoma programin në Facebook dhe ta kallim atmosferën. A dalim të kë linja tjera telefonike dhe të kë informacionet të cilat do t'i sjellim edhe në kohën kur i dejemi të drejt për drejt, ku e kemi edhe një informacion ku e kemi Halil Matoshin që ka thënë se qeveria Kurti me mujt të ndalë djelin e Lemo Buken. Ky është reagimi i komentatorit publik dhe politik Halil Matoshi në një emision ku diskutua sulmin ndaj kameramanit e insajderit nga disa të dyshuar nga komuniteti serb, ku ka thënë se është e qartë qeveriu po kontrollohet nga banda kriminale. Komentatorit politik Halil Matoshi teksa është qënë duke biseduar për situatën e krijuar në veri të Republikës e Kosovës dhe qeverinë aktuale, është prejur se ai nuk mund të gjej punë në Kosovë. Unë s'mundëm me u punësu midis Kosove, Lemone, Serbi, mos bajgare, kush me në marë punë, qeveria Kurti, me konsen të nalë djelin e jo Buken, u shpre Matoshi në politiko. Pra Halil Matoshi kështu thot, dhe sa ju pajtoni edhe me këtë qëndrim. Kemi 2-3 pytje që ne do t'i diskutojme me zveti. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje dhe për juve, përshëndetje Hyzerën, ka Austria, zëtë ilu. Mirë se erë dhe Hyzerë, si e sot? Mirë, falemderit, mirë një të kohë me shi, fundi javës, pak në atë freskum, se në gëzohemi që vje fundi javës, për shojmi pak. Deputeti i Lëvizjes vetëvendose, Aki Abazi ka folur për ish presidentin e vendit, Hashim Thaçi, për të cilin thasë a jeshtë në Hagë për arsyet e tjera, e jo për krimet e pas luftës që do duhet të përgjigjej, si pas ti Thaçi në Kosovë. Me të vërtet, për çfarë krime u bëhet fjalë të pas luftës dhe Kosovës, që duhet përgjigjej Thaçi, dhe për çka ju mendoni se Thaçi dhe të tjerët
pjestarët e UÇK që kanë qenë edhe super, super fuqi në politikën kosovare pas lufte, janë në Hagë. Po qëre gjykata ndërkombëtare dhe mund të ashtë speciale, që është duhet qoje, se ma si sështë Kosovë është ndërkombëtare. Sa të jam me ligjet Kosovës, po ma ligjet e Kosovës nuk i këshin denu që ato. Këtu në vetë mendimi jam është që të ashtë që ka dhonë hakja vazje, po ma është mendimi ti nga personal, se të na gjdo njeri që është i akuzum, dhe mund dekretit përfundo procesit gjyqësor, dhe mund është me i pafajshëm. Na, me thashe thome, dekretit tashkën e jetue, të shpik një unit tjetërit dhe të shpif një unit tjetërit e kjo është e kjeqe. Kur thuj liria e shprejës, kje drejti dhe dikur me full, po nuk kje drejt qka duhe shtemi full. Faktikisht për edhim se me disa takuza e është në Hagë tani, në gjykatën speciale, në dhomat e specializuara, pra në gjykatës e Hagës. Po për shka mund tjetë, kja është pytja. Qëre, në të gjithë edhimi, që gjykata speciale u formuë me pretekst shtepinë e verdhë. Shtepia verdhë, u hikë për e këtë akuzë nuk përmenet kërkon. Dhe mund, deri sa u formuë gjykata speciale, u përmen shtepia e verdhë, edhe atëhere kanë votuët deputet, kanë thonë të hikëm këtë retë zezë Kosovës, se kanë di që shpit verdhë s'ka. Dhe mund, këtë të ashtë Evropa dinoke, që e tratuën, edhe të ashtë mund me ngritë qëfar da këtë akuzë, qdo shpije mund me për qdo dit, mund me hikë një këtë akuzë, me shtu një. Pa? Po vetëm një, se qëre, këta, une vetëm një du me të thoni fjallë Lazar Krasni, që ishë partijës demokrisiane, ma heret, kër i kanë shamu për elektronomitë Kosovës, po thëmë para lufte, tha na këna desh me burgos Lazar Krasni, që për haj elektronomin e Kosovës të qujtë atëhere. Tha, kjo nuk për denuhet, për shkurën si patriot, kër i murën atërë, ju këtu e gjuhë për Azeza Brashë, Azeza Vlasë, e këtu e gjitha. Na, për shumë në tonë për thujme që për me gjykuë për krimet e për korupcionet, që ka bërë Kosovë, du më denu për Kosovë. Po, këtu të ashtë i këta e shkuë si heroj. Heroj e më për njeve, gjallë. Si, ku e shku si heroj? Si shka njeri në burgë si heroj, vla? Jo, jo, qëre, nuk për thëmë shkuaj si heroj. Pa ta e në heroj për njeve. A ju shku me që ta këta kuzë. Në qovë se a i deli pa fajshë, më është heroj dy hera. Pa. Se qëre, këtu në qovë se na kemi thonë që peshë here, jo për shkuaj në individ, jo, jo. Individu në ju shku, për shkuaj shtabi për gjithëshëm, që ta të mire që në konë të vënd. Qa kanë ditë e qa kanë bo? Këta nuk e konë generala me struktura që kanë kryu me shkullë 50 vjetë. Këta e në konë gjatë luftës që kanë morë të grada, gjithë kënë dhjet që gradat e luftës miren qpejt e qpejt. Këta po akuzuar, po kërpithuin, shtopi për gjithë shumë të vërë, po dënuat u qëkëja. Nuk po dënuat as Hashimi, as Jakubi, as Kadria. Po këtu po dënuat shtopi u qëkës. Në mërkane ka përfasue, u qëkën e Kosovës. Une dua dëshiroj që këta të liruen për akta kuzave e shola dalit pa fajshëm, për hirtë Kosovës edhe minati të armikut. E për që ka po këtu kri me këtu, do të vjekua që do të gjukon. Po pëse si kemi gjukua na? Po cila gjukat Kosovë kështë guzu me i arrestu që ta, apo me i gjukua? Cila gjukat? Ka lëzëma mu që do e pëse si kena me i denu na? Cila gjukat speciali në Kosovë, qëfar dhe gjukatet që të bërë, këtu në guzu që ta kresë ka guzu me i prek. Je dini rasin e Samir Lushtoku të Suleman Selimit, që Samir Lushtoku lu i keme nisin, shkoj ke spitalet, dalë ke u shtetit, nuk e di ke kërkush. E të napë, qërë, ne kemi kryu atje, edhe vete kemi dëshmu që si e mi taftë me formuat gjukatë speciali në Kosovë. Por që te kanë qua ta në ongë. Ta familjarët e ty nësë mund me vizituaj, kemi rasin e gucatit, me shka që shëndesurës su një vizituajnë. Por i shohë, dhe është zëti të kleje në vendet e tyre, familjet e tyne dhe drejtësia triumfanë. Pa, falenderoj shumë Hyzer për telefonatën, ndeshta edhe një mendim tuajnë. Është zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi që ka thënë se opozita po u thotë ndërkombëtarëve, nëse na ktheni ju në pushtet, ne do ta themelojmë asociacionin. Sa kemi këtu të vërteta mbi deklarimin dhe reagimin e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, i cili është i fokusuar këtu në dialogun Kosovë-Serbi për çështje teknike, si për shembull për targat e për shumë elemente tjera teknike të cilat i përfatëson atje me ndërkombëtarë dhe me grupin nga pjesa serbe. Qërë të na është, dhe mon, sulmi është mbrojtja me amirë. Dhe mon, këpë për sulmon opoziten,
kur këta ma heret ishin opozit, kanë sulmua këta. Dhe mo na gjithë, mo na i fojë jetim. Ky jetim për shtetë, qeverin e kje, 51% zgjedi problemet e Kosovës edhe vazhdo jeta për para. Na të akuzue një unit tjetër një mjërë që të. Këta na kanë akuzue një unit tjetër, këtu për fatë keqë, kë zëvendës kërë minister u diegën politikë. Sikur që e ka diegë hakja bazën, e ka diegë. Ky u konë dëmonë për financa, e ka ekonomikun për financa. Ky për politikë, lidhës për ka atje, vetëm të e mbërë qafë Kosovën dialogë. Dëmonë, jënë shtyje dhe ministeritë, kërë shkënë atje, le gjëva, thaja ka të dërzuë 20 pika i lajqakut. Qa ki me dërzuë kërë jetë aku me ta? E ky bile bashkë për politikë, absolutikisht lidhë me kryë nuk ishë. Për ekonomi, mi adhonë dërën. A për politikë, e kanë quë njërin e paftë. Ka posë, bëdhe, ke posë, vetë të sërujnë, e ke posë na politikisht që kanë gjithë në rrjetë. Ky absolutikisht për politikë, ky vetëm sa për shkëpën nga të roma shumë procedurat, po ky ka më dijekë dhe më politikën me po me sy s'ka. Dëmonë, zhjede problemet i le opozitën, po të na sulmi maj mirë, mbrojtja me a mirës me sulmu tjërë. Jo, se gjithë mund opozita, ku bëjnë opozita për mbrojnë Vučićin. Jo mëne, opozita për i dhe për qeverisë për nëti për popullë. Se dhe gjdo opozit luftan qeverin për marën pushtet vetë. Edhe kjo ka bo që mas ka bo për marën pushtet. Tu thone degradun Kosovën e shkatruun e dëgjene. Kjo para dite del i fyën gjithë. Ka shkatru shtetit që 20 vjetë mas dite dhe hajde të unë në takim. Këti që apolip me shkatru shtetit. Zgjithët i vetë shkatru. Po të na me akuzu një tjetër për fatë kesh, na i mimsu këtu, veç me akuzu. Po për folë zëtë që na shumë pak shkrujna. Pa ndej shumë Hyzer për mendimin tuaj dhe për telefonatën tuaj në këtë kohë. Miru të kohëshim në programet tjera. Mire, miru dhe gjoshim. Ishim me Hyzer nga Austria për të kaluar tutje të linja tjera të shumë të si gjdo erë në këtë vend që gjdo erë bën diferencen. Në gjdo ditë këtu është ditë feste, sepse janë miliona njerës që në shikojnë, në dëgjojnë dhe janë me ne në gjdo kohë, se kjo është televizioni i ardhmenis të gjithë gjeneratave të reja që t'i formsojmë dhe t'ju japim edhe atë që sot e kërkojnë që të bën njerës të fuqishëm profesionist të vërtet në lamit të ndryshme profesionale. Alo, mirë se erdhe. O, mirë se gjithë, o, Lord. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Brahimi. O, Brahim Ramadani, po ku je mërë Brahim Buri? O, valoj që me në zihina se... Ma kam pas pështjel dishka zdi. E, po që jam e i bo, mirë se erdo njerë po të themi dhe cili është mendimi juaj për pytjen që do ta siel unë njerë nëse ka nevoj me ta përsërit. Kemi dy pytje që janë duke bërë atë pjesën e tyre për ti kërkuar o përgjigjet e juaj të une që po më rëmbejnë. Është njëra që ka të bëj me Akia Bazin, deputet nga Levizia vetë vendosje, që thëtë tha që duhet të përgjigjej në Kosovë për krimet e pas luftës, e jo në Hagë, atje është për diçka tjetër, po për çka është ne nuk po e dim. Shikoj Luart, unë ju thira vetëm t'ju përshëndes, ty stofin gjithë ndigjus, edhe telefonus tu, për pyjtje për këtu, atë, të përgjigje të tërkosh. Se kjo që me ndo, Brahim, fajndejt shumë, fajndejt shumë. Mirë, atëm një pyte tjetër më të letë, se kemi o pëjtë letë, au? Po, valoj, e pas për mëj me i bojtë, se tani gjithë shka kështu, veç që thira, se së të komë një zonin, kështu në telefon, ka hera më një dhe... Në e bojnë e qefin, Brahim, në e bojnë e qefin një ditë të mbara, opse, kërë koha nervozën jëm i disponum, këto koha e disponum e unë jëm nervoz. Tung, përshëndes, urej që të kaleni sa me bukur, Brahim. Tung, tung. Hajde, hajde, Brahim. 500 vetë, edhe 2-300 i du, sepse këtu është gjithmon vendi i shqiptarve, vendi i mërgjimtarve, vendi i atyre që e dojnë kombin e tyre, jo me vjell, me plashkit, si kur shumë tjerë që kanë bo, jo vetëm i gjumet si me qkab në i të ndërë në mënyrë të palishme duke bashkëpunuar me njerëz brenda komune ose institucioneve të përkatse, po kjo është vendi i qiltërsis, i naturalitetit, i sinceritetit, korektsis dhe i patriotve komtarve shqiptarë ku dhe që janë. Ale, mirë se erdhe! Mirë dita, Luard Mehmeta, Isa Shoshi. Isa Shoshi, mirë se erdhe, Isa. Falim derit. Mirë si e gjellë, pashtë dhe juve.
Isa si ma ki qefin këti rrës sabahi në Amerikë atje. Keni mëngjes 4-5 ora, po 4 gjysë? Po, 4 mëngjesit, 4 më qëtë një orë ma herët, vetëm me mujtë mi marë juve, me pësidu me juve. Faleminderit për hapësirën që më hapë. Faleminderit shumë. Isa në e bëhen e qefin dhe dalim të pytja që ka të bëj njëra me Hakia Bazin, irë zë vendës kryeministri i parë, i Albin Kurtit, i cili thot që ish presidenti Thaçi, për cilin e dim të gjithë se është në dhoma të specializuara, që është në Hagë, thot është për arsye tjera, jo për krimet e luftës. Për krimet e luftës, ai do duhet të gjykoj në Kosovë. Me të vërtet, janë të infiltruar në krime pjestare dhe njerëzit e fuqishëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës, këtu duke u bazuar në emrat që janë në dhomat e specializuara. Dhe për çka mund të jenë, si pas jush, si qytetare, dini ju pse është në Hagë, për shembull Hashim Thaçi dhe të tjerët? Lart, si pas mendimin tim, kjo ka qenë ma shumë se sa me dëmtu ushtrinë që rrimë të artë Kosovës. Nuk besoj s'ka kur gjithë të bëjmë me krimit që ka bua Thaçi Kosovë. E vërteta është që shumë njerëz që në vramë pas lufte. Dhe më thonë ato kohër një këmë zbarë, që ka kanë duhet me ata njerëz. Po, unë e mëndaj gjitha ta herajt qytetit Kosovës, ka e në tjenë në burg, dhe më thonë, ma shumë ka qenë si me dëmtu u që kenë, se kur gjithë të bëjmë me krimit tjera. Po, ajo gjikata si gjikata mundet më zmadhon, të më thonë, mundet më shti dhe shumë se në tjera, për fatë keqë, vetë kemi vëtu, më konë mira mirës, heqë me zvëtu për atë gjikata. Po, tash që në hi aty, tash gjithë shka mundet me ndohë. Po një është e vërtet të arë që shumë një që ndjekë pas lufte. Si mund të themeloj një gjykatë speciale, Hashim tha që ishë president, kur ai më të vërtet e kishtë një vetën fajtor për shumë krime që e mba. Pra një i til nuk ma mërë menja që mund të bej një gjykatë speciale. Sa të që e kërkonin ndërkombëtarët, e kërkonin një gjykatë e til? Nuk besaj që është diska personale që ka buaj. Unë mendoj kjo ka qenë propaganda ruse serbe ma shumë se sa sime e dënu me një losë emrin e uqikes. Nuk besaj diska ti, kjo ka qenë qëllimi ty e kërës. Po, mund të një losin emrin e uqikes se disa individ, kur e dim se tani me jemi të një numër i madhi luftetarve që kanë qenë luft, dhe mund të bje pra barra të këta 5-6-7 persona që janë atje që ta një losin e emrin e UÇK-s, apo këta do dalin dhe me të vërtet japim fuqin në ushtrisë lirimtare të Kosovës, jo duke mbrojtur, por duke folur realitetin e vërtet se që ka ndodhur saktësisht gjatë luftës. Nuk besoj se ka një los emri i UÇK-s, se UÇK-s ka bua atë që nuk ka shku kërkun me luftuar. Po një është shumë i keqë është se, për shemën, gjithë ata heroj që janë atje, dhe më thonë, njën konë profetsus lartë dhe ushtrisë rrimtarë të Kosovës. Që ajo është shumë e mundet me dëmtum nashta atë mënyrë. Për shemën, si Hashim Thaçi, si Jakubi, konë edhe politikan qëtetit Kosovës, për fatë keqë. Unë e heqë nuk i du, për shemën, Thaçi që ka bua, si në qakon gjatë presidentë. Presidentë të ti, ose Jakubin, kanë bërë politika shumë të këshia, kanë dëmtu Kosovën, po kërë është pykja tje, unë e besoj se kjo ka qenë ma shumë si me dëmtu u që kanë kur gjusë për ma shumë. Po, isha Allah, nuk ju veshët dhe diska tjetër, se ajo gjikatë mundët më smalu. Isha Shoshi, fandejt shumë për parasitje, nëse kiti që ka me thonë për fund, lirish mund të thuash. Gjartë, jo, vetëm një parasi kam, me zëtëfja demin prom këna fol, si na qemi në mërgjep, si mund të ndimuaj mi stokit qenal, me një shumë dë vogël. Mu bo 200-300 vetë ka dhe tërë, 20 tërë. Për shumë, e vetë mi studi i një jo, që në hefë një hapsir, dhe më thonë, mund të besedojmë, jemi të lirë me besedojmë, po si ta financojmë, si të bojmë gjithë, që kësha bojmë gjithë apel, gjithë ata njëra, si jenë në gërbet. Me një shumë dë vogël, një përkroja shumë dë vogël, ta dimojmë i stokin qenal,
Qëtë përësi e kam, edhe dhe shëta përshëndet Zulfi Ademin, si di beqirin, e në gjithë në gjithë. Falendej shumë, Isa Shoshi, që ti e në vazhdimësi për çdar jetë të kontribu që këtë televizion me qëndru në kam, duke të falenderu ty për krajës tane, sepse më dërtet është e vështirë të qëndroj me one e qdoher me ato programet tona, qëto që janë, atjera nuk kemi, po këto programe ju apin mundësi shumë kujt të hapin mendimin në tyre që ndjenë brenda vetës për diçka që ndonë këtë vend. Unë të falenderoj ty që je pjesë e rëndësishme që çdoher na mbështet që ne sa do pak të punë teknike dhe punë që i përkasin shpenzime mujore na përkra me një përqindje për t'i mbuluar. Po ju, sigurisht, Zulfia është ma menageri mirë, a e din me mirë, unet, nuk jo menageri mirë ka paraja, sepse nuk di, mund vjenë o keq, më dhime njerëzit, sa do që është nevoja e male për me përkra këtë televizion. Falemderit shumë i kito ashtër. Luar, shumë, vetëm një shumë dvogë, nësë jemi shumë, edhe mund që nëraj stupi që natë, në shumë shumë dvogë, mund të 300.000 pesa. Unë jo këmë dhënë edhe 100 më bo ka 23 euro, diku shapë ma shumë, se njënë, se s'ka që fasë më të regu, po 100 vetë me konë stabil, do të të gjdo muaj, thuaj se gjysë kafën njëherë njaftë, mësë me pi, do të të bo 23 euro, a bo më dhënë, edhe ju nga përkani shumë neve, edhe na bojmë shumë punë madhe për ju pastaj, a bo më dhënë, kja është shumë e rëndësishme, unë të falenderoj ty, për njësme në Zulfilm dhe disa mishë 10-15 që kanë qenë gjdojrë me mua dhe mundohen gjdojrë të jenë bështetja ime që të qëndrojmë se bashku. Nëse më keni ndihmuar në fillim, ju nuk e keni ditur a do t'jemi sukseshëm. E keni provuar dhe ka qenë një farloj fati për ju. Si loj fati. Po ju e keni pasë që unë e kom seriosisht këtë punë. Nuk e kom për hajgare, ju mi për me bo diçka shumë të madhe në pikë pamjet që ju sa do pak t'ja u shfaqi ndjenim për t'i hapër mendimet e juaja ka asë zhvillime u që ndodhin vendin tonë. Pra që t'ju dëgjoj dikush, socializoheni me zveti, shoqëroheni dhe t'a krijoni një miqësi të vërtet, sepse ky televizion e ka edhe alternativën tjetër për pozitivërmimit, bashkimin e shqiptarve ku do që janë, shqiptarët e mirë. Shumë e vërtet është lartë, shumë e vërtet. Si që e në shumë njërës të është njëfë mas përmes i stupi që në kam boshë është një, besi dojmë gjithë dhe ditë tuja. Me të vërtet, po, shumë e vërtet. Lartë nuk du me të morë kohë se ti shumë ki ndi qësë të përshëndes ty arditin e jore një pikend bukur. Falendej shumë Isa Shoshi. E kishim Isa Shoshi njëriun që gjithë dhe hërështë me mu. Falendej shumë ati dhe familjes e ti në Ohio, të shtetët bashkume të Amerikës. A, do të shkojmë tani të telefonatat e radhës të shumëta. Hajde t'jabi ma zjem pak. Shpërndale o njëherë, se stini të shpërndale sa duhet. Alo, mirë se erdhe. Mirë se u gjej juve dhe dëgjuzet juaj. Shaban Besiri, si e o burë? Mirë, falimderit, mirë, mirë. Shaban, cili është vendimi juaj për pytjet që i kemi sot? Është pikrisht Hakia Bazi, deputet televizit zvetëvendosje, që ka folur për ish presidentin Thaçi, për të cilin thase ai është në hak për arsyet e tjera, e jo për krimet e pasluftës që duhet t'ju përgjigjej pra në Kosovë. Cili është mendimi juaj? Me dërëtet ka bërë krime lufte ushtria shqiptare e Kosovës, apo Hashim Thaçi e pranoj gjykatën speciale, për t'i larguar të gjitha dilemat që silën në rrëth kësaj ushtrije që mundohen t'a përlyë njërë si kurse raporti Dick Martit apo edhe të tjerë për ndonje diçkate cilën e ka kryer palitëshëm. Unë mendoj se kësaj pytje duhet me ju përgjigjë mirë kronologjike për shkak se klasa politike dhe njërës që i kanë udhëheqë mas lufte proceset për demilitarizimin edhe për bërjen e strukturave shtetërore, kanë bo gabime të mëdhoja edhe që këto gabime tashpo i vun edhe njerëz të gjithë. Me këto edhe shumica e njerëzve edhe shumica e popullotës janë në stres edhe po krijohet një përqore, po krijohet një shpjegim i keq edhe po përdoret nga njerët që si adon të mire në Kosovës për me përqoa dhe për me bo grupacionet këshia që neve për nga kushtojnë.
Une gjithmonë kam thonë, edhe gjithmonë thamë se politika që e ka pranue formimin e kësoj gjykatë speciale është qa që e gabuar edhe e shëmtuar sa që nuk di se si ta përshkruaj. Kjo për i bjen që Hashim thotë që edhe njerës të tjirë nuk e kanë ditë se në çfarë kurthe edhe në çfarë gërshon shpobin ata duke u servilosur, duke lëshu për dhe duke mos i peshu edhe analizu gjonat e miras se që është duhet. A kja vozi mund thotë çfarë duhen, por unë e di një që strukturat e shtetit Kosovës që e pej pas luftës që janë thirë është dashme i bëhe një gjykat e cila mirët me krimet luftës e atë të futen të gjitha krimet që i ka kry pushtu se të argumentohet sepse argumente ka në për tuk edhe sot, po fatë keqësisht në pamunësi prej servilosjes disa argumente, dëshmitar gjallë edhe po vdesin edhe dikur s'kan me kon argumentet zbehta. Gjo që të gjithë juristet edhe ata që miren me drejtsin kanë bërë gabim për shkak se nuk është parja gjithë shka, është dosh të grupuesen, është dosh të mblidhen në një vend edhe të punojnë shumë e ma shumë për sensibilizimin e qeshtjes edhe për me au qelë sytë edhe njerëzve tjerë, se edhe bote e dinë se që ka bo Serbia, po gjithmonë duke i prit humve me argumente që nuk mungojnë edhe sot, po thamë, nuk mungojnë edhe sot. Sot ka orë votje pe i kësoj klasë politike që po dheqë për me e bo një padi, për apë ka pengesa pe i njerëzve, nuk po di se qka. Ka një herë unë mendoj që jemi klasë e njerëzimit e pa definushme, e pa smushme nëzirë një definicion, për shkak se vetë ata që thiren, vetë ata pengojnë për këtu procesë. Kështu që gabime ta shpojvun, shpresoj, se në qofë se edhe një, po thëmë, në qofë se dënuhet, ishala nuk dënuhen, asë një atje. Ishala, po lutëm, Zotit, ishala, në qofë se dënuhet, vetëm një, dje që njerës po thënë që individi sënë një losë, pa ata ju në shku si krerë të shtrisë qëllëntarë të Kosovës. Ata ju në morë, atje ju në dërgu si krerë të shtrisë qëllëntarë, edhe në sytë e jashtëm ushtria që ushtrisë qëllëntarë të Kosovës, kam ju zbi, do më thonë paracitja. Kjo është definitive, që kështu mendojën, kurse për krimet, edhe për keqpërdorimet, edhe në nëshkrim, vurja në nëshkrimeve, janë bredonene në kushtetutën e Kosovës edhe në gjdo kushtetutë e këzimë, po edhe në kushtetutën e Kosovës që duhet me dhonë përgjësi aj që folë, aj që shetë, aj që e cenon rënin kushtetutës, e shkel kushtetutën duhet me dhonë përgjësi. Deri sot të gjitha legislacionet me një pakit kanë shkel kushtetutën, kanë bohe marveshjet dëmshme, kanë bohe qka është me e keqe për Kosovën që sot në arenën ndërkomtarve Albinit e Vjosës e gjitha komisionit, po ju binë hunve me nënshkrimit edhe me të bomat e tyne. Është merë kjo punë, po ishala do zoti mledhin men, e ishala do zoti grupuhen edhe embrujnë qeshtjen edhe interesin komtar. Sporit Kosovës ta një interesin komtar në përgjësi. Pa, falendej shumë, Shabane, kemi edhe një pyetje tjetër që deshëm pak ta zbërthejmë. Pra, tha, zëvendës kryeministri i parë i qeverisë e Kosovës, Besnik Bislimi, që opozita po ngutet të ju thotë ndërkombëtarëve që hiqni ju këta pe i qeverisë se na vim e nënshkruajmë themelimin e asociacionit. Me të vërtet, janë të gatshëm opozita të shkruajnë asociacionin, e në anën tjetër hedhin kritika për qeverisin Kurti, dhe qëfar politike po bëdhët në Kosovë mes pushtetit dhe jo pushtetit, që ka të bëj politika këtu në këtë mjes? Me inderuar moderator Luart, për këti mos ko me full, për shkak se po përsërit e në gjonët edhe po del njëri keqë. Shkurja e oponentve, opozitorë, në shtetet e bashkurat Amerikës, nuk ka emën tjetër përpos emën tradhtije, është shumë, unë e dyshoj, është shumë e vërtet që për që ata ju në shkue, edhe në qofë se
arrin për me informu e institucionet e shtetit, opozita, mas largimit, në qovë se se nuk kam e mujtë që i tonë popli kam e votua prap Albinit, po në qovë se ata kanë me ta pranu edhe Zajednicën, e kanë me ta pranu edhe ndrimin e teritoreve, e kanë me lonë një Kosovë sa rethi unë. Po ju me ndoni që lejon Albin Kurti në opozit me devizin vëndvendohet se 51% që të themelohet asociacionin nga opozita e tanishme nëse vijen e pushtet ata për këtë qëllim? E thash i nderuar Luard, në qovë se arrin, po s'ka me mujt me arrin, për shkak se popullota edhe njerëz që thiren edhe me dëvërtet frymojnë edhe punojnë Shqip, nuk kanë me lejue që ata të fitojnë edhe ti jetësojnë amanetet e voqicit, bre, ato jënë, kërkesat e voqicit, o vlo. Ato jënë kërkesat e voqicit me bashkë, me mishte e vetë në ndërkomtore që e zitën edhe e përzitën. Po thëmë politikën e tyne, këta jonë konë qingja për politikën e sërbisë dhe aleatëve të sërbisë. Jonë rohën këthetra tyne në gjdo hapë, në gjdo bisedim, në gjdo marveshë që i kam bojë, jonë rohën këthetra tyne, jonë rohën gotë këtyne. A po shtënë popullota... pra farë situata, ata vinë, nuk e në nëshkruajnë, rinë pak pushtet, forcohen politikisht, vjen tjetra forcë pastaj dhe kështu do të vazhdoja vazi me asociacionin dhe me Kosovën dhe problematikën e dialogut me Serbinë. Do shkojë shumë. Mus ma mërmenja që ata kanë me orën pushtet heq, për shkak se edhe kjo vizit, të shtresa e popullotës ka me u reflektu qështu qysh po thomone. Për shkak se ata janë shku për tradhti, nuk janë shku për me bë diçka për Kosovën, po janë shku pik për tradhti. Jo. Kjo është të themi ashtu, po ndoshta është lezeti i pushtetit që ja u kalon, që po e kërkojnë, por pa e shti në shprehje këtë tradhtin. Faleminderit shumë Shaban Beqiri për parësinë. Edhe pak ju lutem, në nësojet këtyne, këta me këto kanë mimbulue edhe hajnit edhe keshpërdorimet edhe foqet e zeza që i kanë bue. E këta për mi mbulu këto, për dojnë me bëhe dhe Zajednicën edhe për me bëhe ndrimin e teritoreve. Falimderit edhe për juve që më dha hapësirë, gjithë mirat juve dhe gjithë dhe i përshëndes njerës të vullnetit mirë që punojnë edhe firmojnë Shqipë. Falimderit shumë, miru të akofshim, ishim pra më Shaban Beqirin për të kaluar edhe të kë linja e radhës. Kujti themi, alo, përshëndet, jemi mirë se erdhe. Falimderit mirë që punojnë edhe firmojnë Shqipë. Në lani zonin televizorit njëherë, pastaj komunikoni me telefon me mua. Dëgjoni përmes telefonit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Rizojnë nga Vitia. Riza. Mirë se erë, dhe si jeson? Mirë shumë. Ju si, ne ajni mirë. Ne jemi shumë bukur, Riza, dhe jemi duke kërkuar mendimin tuaj se çka dëni me thonë për pjesën e bisedës që kemi përgatitur që ta zhvillojmë me zveti. Po, e kuptova unë e bisedën. Po, vazhdoni, vetëm me telefon me dëgjë sepse më krijoni shumë probleme me komunikim. T'luta, na lazanin televizorit me telefon me dëgjë. Po, shumë mirë, ju përshëndes, shumë ju edhe stafin. Dhe ndëgjusit e shikusit gjithi përshëndes, por... Cili është mendimi juaj? Pse janë në dhomat e specializuara të ushtrisë lindërare të Kosovës, dhe pse nuk po gjikohen ata për krime lufte në Kosovë? Si që po thot Haki Abazi? Regjia, kemi shumë të pabon shumë linjen. Nuk mund të vazhdojmë këtë format me komunikim. Përgatitu një mirë, më vjen shumë kesh, po përgatitu një mirë kur dëni me thirë. Për të vetë më nërësyje, që mos të abojmë situatën e rënduar për pjesën tjetër që në shikon në mënyrë të tilë duke komentuar situatën. Pra bënu pak ma eksploziv, bënu pak ma dinamik, sepse rrje dhe programet mija është e til, dhe largonu nga televizori. Apo janë alë një zonin televizorit momentin që e mërë një linjen me studion. Kemi dikën në linjen? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luar Zulfia, prej Zvicre. Mirë se e dhe përshëndetje juve. Mirë shumë bukur po kalojmë, shoqëri me Isoku Channel, me CNN-in e botës shqiptare i cili i ka pushtuar të gjitha kontinentet në çdo cep, po ndëgjohet Istogu Channel ku qohen njerëzit edhe herët, se thojnë e kurdisin orën, por mos gjuhen me
ndëgju i stoku qanel, e kjo janë njësa shoshim e të cilin prom kemi diskutuar kogja gjatë dhe kështu jemi knasht bised, ja që përshëndes për zemërsesht në Amerikën e lartë, po të gjithë dëgjusit, e në veçanti do të kisha përshëndetën mishë të i stoku qanel të cilët edhe e përkrahin kitë medium, e përkrahin fjallën e lirë qytetare, rëfimet e tyre, ku munden të shprejnë mendimet e tyre, por edhe shoqërohen mes istogu qanjen, i cëndi ka bashkuen shumë shpirta dhe shumë njerës të vullnetit mira, po të cëndët kanë gjetën shoqërinë e tyre në mesin e veta, po ku veprojnë. Andaj, ande shumë për këto fjallë të mira, Zulfi, unë jam i lumtur që ju kam ofër, edhe apokalojmë të pytja. Jo, edhe pak jo. Edhe pak edhe një diçka ta kisha thonën. Po. Edhin, prom kemi bisedu gjatë, edhe isa shoshi e shprej, unë edhe ma heki pak barën, po e kemi bon temën se si mundëm ta ndëmbojmë istokun qanën. Kështu që ta shpërndojmë barën në shumë vende, për arsye se edhe ne nuk jemi biznesmen apo milioner, jetojmë një jetë, po me një sumë modeste, së kur ta kishmi shpërnda barën me një shumë modeste, nështë me 20, 30 euro, apo 30 franga, 30 dolar, për shembull, edhe do të ishte një përkraje e istogu qanel, jo se do të bëhet milioner, po një përkraje dhe një stabilitet, për istokun qanën, se edhe ndime donator të ko paskoshme, unë mendoj se nuk mjaftojnë, ne japim donacione ko pasko, ja që aksionin i falemderoj të cëllët, po kisha shprejt dëshiren, këto mëse e hapi këtë temi sa shoshi, se di beqiri dhe të gjithë, po në përshok 800 vetë, një ardhë aty i kemi në live stream, apo në live ka njerë, 1400 vetë, edhin, 2-300 vet me bon ka një sumë modeste, veç këso për barë, hipotetike, edhe do të kishin ardhë një sumë, jo ku me ditë, nuk bon shumë ato, po do të ishte një përkraje shumë dhe shumë e mirë dhe një stabilitet për të qëndruar dhe për të mbjetuar i stonë kuqanën, i cëllë janë shti vetëmi medium në Kosovë, luarën e të gjithë, 24 orë nuk e lishojmë, si thojnë, telefonin nga dora. I vetë një është istogu qanel ku qytetari mund të shprejt, merë hapsiren dhe jipët hapsira për t'i thonë mendimet e veta. Pa morë për asyish pro dhe kontra. Istogu qanel mikrofonin e ka të hapër për të gjithë qytetarët. Nuk kumë dëgju që dikuja kam shelë, apo mësë me marë lidhe për post atyre që cilën keqë dhe shprejnë me banalitete, me fyrje. Ata nuk kanë vend këto, nuk ka nevojnë në këto me himë, mu kapë me audiencën, mu fyrë me zveti. Ne kemi mendimë tona, si gjithërë, kjo është demokracia, kurse në fond vendosë shumica. Ma tjetër, vetëm të sigurohemi, Zulfi, që ju keni bisedu, po të heqim dilemën se ne nuk kemi pasur kur farë diskutimi me zveti. Jo, diskutu me zveti. Ja, këtu përja besën e Zotit edhe të flamurit, që asë një lafë nuk e kumë pasë me Luard Mehmetit. Luard të jedin që ne nuk komunikojmë shumë shpesh, për arsye se ne ty të kërsejmë për shkak kohës dhe nuk dojmë të marmi ty kohën e jetës private, dhe ti ki jetën private, ki 3.000, ki prind të shpia, ne dim të gjithë se sot se në qëpar kohër në pujetojmi, me shtres, me termina, jeta dinamike, apo këpëton, të mësht një medium edhe jetën private, edhe pa financa, kjo mendoj se është një forcë e jotja, dhe të përgëzoj për forcën dhe fuqin që e gjenë, për çdo ditë neve me na freskuën këto me tema të reja, me diskutime të reja, ku i rrejmë argumentet dhe japim mendimet e tona. Pa, gjithmonë na mendojmë se jemi në mbrojtjet kauzës kombëtare. Ta kemi konstantën, atë dhe unë e kemi të përbashkët. Unë mendoj se jemi në udhkryq historik tash, kur bisedohet, kur është në rrezik Veriu, kur është në rrezik Trepça, kur është në rrezik Ujmoni, ku është në rrezik 23% territorit. Që tash edhe bisedimet me Serbinë. Mendoj se të përbashkuar, të zbresmi gjakët, të përbashkohemi gjithë, të përkrahemi institucionet e Kosovës, presidentën Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti, policinë e Kosovës,
FSK-n, Bashkim Jasharin dhe të gjithë ata që kanë përgjegjësi. Luart, na i kemi votu ata për me mbrojt interesat e shtetit, për me mbrojt sovranitetin, për me mbrojt integritetin, për me mbrojt të dinjitetin e shqiptarve. Pa, unë ju këmë thonë edhe njerë, nëse vitin e parë ka qenë pronë e imja këtë televizion, tani është pronë e juaja. Edhe ju, po, nëse dëni e mani, dhe nëse nuk e dëni, nuk e mani. Unë e problemin matë vogëzën e kom për me gjithë vetën, sepse unë ka marrë nga një industri e medjau. Nga Klan Kosova ka marrë një stok, tu, në një vend të vogël. Dhe për këtë arsye ku mbo diferencen, i ku mujt një ka një. Edhe ata që kanë pas të ndera milionësha, që kanë morë dhe më tonë format të ndryshme të ndera, këtë i ku mujt pa pare, zëllëfi. Edhe me borë që i ku mujt. Edhe me bërë që i ku mujtë dhe më donë që ata që mojnë të ndera dhe nuk nalën të lypë pare gjithmonë për me i përkra. Pra përdu më të asjel një një logik të re. Për dhe i sa ata dhe mojnë të ndera dhe ju lypi njerëzve pare, u musë për më vjenë kesë më thonë hishë bëmë 50 vetë dhe një mëna një 3-4 euro ose 20-30 euro në mujtë. Hishë 200, vesh 100 ose 50. Unë e përveje ti kom punë të mirë si dalë për televizionet. Si të kalej komen prej këti televizioni, unë e kom jetë normale, si kur zdo shqiptar tjetër. A bunda, asë e ku për buk, asë e ku për shpise, këti i kom babës tim, që i ka bu me djerës, jo ti vjell të dash ledekën, ne ti vjell pare ledekës, me të ndera. Po i ka bu me djerës, të punu me mollë të fmive të familjes. Dhe për këtë arsye, unë jam njeri ma i pasë më botë. Sepse nuk mundet më thonë as PDK-ja, as LDK-ja, as AK-ja, as vetëvendosje që ta kemi qitë një tullë këtë televizion. Këto me djerësën dhe fuqin më të mëdhe, intelektuale dhe materiale, profesionale, këmë po vetë. E të tjere që më shefen mas hajnive, keqë përdërime dhe që ju më pasunu me pare tona të minjat personalisht, që ato 3 euro të kofshin, ata nuk kam ftyrë më më dalë. As në televizor, as në politikë, as në për karikat e deputetit, dhe për këtë arsye mon nuk do mi atë jeri që aty në hojnau e hajdutau, për do mi përkra njerëzit e mirë. Në këtë rast e keni mundësin, këtë televizion është pronë e juaja. Nëse ka qenë vitin e parë, test për mu, që unë të mbaj, dhe ku mbaj të u dytin, ta një tutje është pronë e juaja, nëse të dëni me pas si pjesë ku do t'i shpreni mendimet e juaja. Luard, ne e respektojmi edhe qëndrushmërin dhe ku e përmend dhe baba, po baba ojtë të ka rrit me kafshat të gurbetit, si thojnë, të ka rrit me halalë dhe andaj ne e blersojmë këtë që ti e blerson prindin, po dhe blerson gjerësën e po edhe nuk shitësh, dhe me thonën, nuk ka mundën luar me metën të blej askush, kanë tentu njerëzit, po nuk u shitë luar me metën, ka thonën, unë e publikisht jëmë të thonë, unë e publikisht jëmë të thonë, nëse dikush del, pej levizës vetë vendosje, pej AKS, pej PDKS, pej LDKS, se thot, ja kemi qitë një tullë që ti djali, i kemi një mund, që ti djali në i euro, 10 euro, nëse thot dikush, unë nuk dalë në televizor, unë jëmë të thonë publikisht, nuk jëmë të thonë në në këto më shef, po publikisht pa zdi sa mi personave. Luar, sepse unë nuk qesë fotografi patriota u këtu. Ta Demi Jasharit e mu vjellë me fotografi ta Demi Jasharit. As të Ismail Qemanit, as të Edi Rames, as të Ibrahim Rukoves, as të Mushe Adinit, e as të Hashim Fas, e as të Albin Kurtit. Unë i qesë këtë në ekran ato fotografi, në ekran i qesë, për me ju të rëpusë unë jëmi gjilve, kush dë një mare mirë, kush dë një ndërshë me punu, dhe kush dë një më punu për gjithë njërë të barabartë, jo për mua, sepse kur shkajoni i kom dyrë të hapën, ma shumë si këtë ta profiterat të njerëzit e politikës kosovare. Po anë nuk i lepitna dhe nuk i bona pekmez as njënit për i tyde. Sepse unë e jaruj personalitetin e tyre duke u munduar që ta shikoj një përgjithsin nga ta për gjithë qytetare. Njësoj. Jo për mu që unë e dalë televizore më më përkra, më më leva thu. Nuk e mvinë mu ato pare që unë e nuk i meritoj në dërshem. Nuk e mduën kur gjo, sepse që ato pare kanë më ongër fëmija mi. Luard, nuk është e zërsh me marrë të ato pare. Po mu se më duhen ato pare. Unë e ma shumë dina bukur kështu si jam. Luard, ne edhe e blerësojmë korekcin tënde edhe mos kesh përdorimin e mediumit për përfitime personale. Se Luard me meta di edhe është ma javë se shumë tjerë të publikoj aty urime e përkujtime
e mlidh pare ja, lemën një vetë të ngratë. O, si o, o, Zulfi Ademi, kur të mes më fitu në prej pare që njerëzit ju ndek, une shkajt të shpia vla i dashtën. Une shkajt në shpi, une me pare të njerëzit që ju ndek, që dalin të njëzër, unë nuk fitaj. Me urime e përshëndetit, unë nuk fitaj. Unë i kam 4-5 spote publicitare, dhe gjithmonë kërkoj, jo spote publicitare, jo serioze, po serioze që janë, që nuk e rrajnë klientelen, që i kanë besni klientela, pra ata njerëz. Pra nuk du, unë veç me shkap 10 era, 20 era, 100 era, 500 era, në këtë formën sa unë e muni mirë me ato pare. Unë ju këmë thonë. Kjo është... Pa. Po, Luar, vazhdo më falë. Jo, më dalim tjetër tjetër. Luar, dojë jo, a di shka ishtë poenta. Luar, a di shka jo poenta, thash. Se Luar me metat mund të kesh përdor, ka avti, për nuk e kesh përdor, se është një pasën shpirte, nuk do të përfitoje. Luar, ne pishovëmi të gjithë mediumët, Radio Shporeta, Radio Koftora, si po thot në Shmedin Gëllisa, të të dhe ne përshëndes, edhe... edhe përfitojnë, e dalin aty në ekran, që jesim do shtë edhe fotografit rreme, edhe shas kanë bohen, loj malverzimi, loj kesh përdorimi. Andaj i stogu qanë e zëpun, nuk i ban Luar me metaj, dhe për krajën time, përkrisht për këto vlera, do të aket me ato forcat e mija, dhe e lista tjetë kështo. Do të përkrajë, do të përkrajë. Edhe një diçka përdu me të rektu, për hirë të opinionit publik, për hirë të familjeve që varfëna, për hirë të njerëzve që ka nevoj. Me disa raste i kom refuzu. Të njerëzve që kanë kërkuar dhe jënë munduar të kërkojnë lemosh, mi avaru në i diçka mi përkra njerëzit me në jërë rasi. I kom më ndalu të gjitha ato zulfi. Për të vetë me arsye. I dibna këto trika të atyne. Për me avek juve që dilemen e kësë përdorimeve që mund bëhen. Unë e gjithë mund ju këmë thonë, lumë do të keqe përkrojën. Gjdo fest, ju këmë thonë, 5 familje me mundësit që i kemi, kemi majtë edhe kemi shu diqka. Sepse edhe ata e në pjesë e televizionit tonë, edhe ata ju dëgjojnë juve. Për jo me qitë njerës, me të meta fizike, për mishti njerëzit në gjëna, e mu që pare. Se këmë në atërëllë këtu. Se këmë në atërëllë për dhe i sa kemi qeveri, kemi institucione, kemi shtetë. Nuk e komë në rolin një marun diku i shpi për mes televizorit. Sepse kemi institucione që duhet ju dojtohen. Sepse, që aja shpi që marohet, për ja garantoj 60% hajni, do më thonë bohen. Sepse këm kalu në për këto fazane. Të aty në njerëzve që i bojnë të gjona. Do më thonë, ata jenë hojna ordiner. Do më thonë, vetëmin mekanizem të përfitimit të shpejt e kanë në këtë formë. Dhe runu pejtyne maniverzanta dhe manipulanta. Aty ku s'ka bërd, që mbi këshyret, humanizmi juaj, që ju e bëni, mos bini prej e mashtruësve, mos bini prej e humanitarve fantom, që e ka në emrin, por paret e juaj a kesh përdorën. Luar, pikrisht, këtë nuk e ceka vetëm se rasisht, se i thogu qanjel edhe Luar Mehmetaj nuk i banë këtë punë. Andaj, të lungë Luar Mehmetaj, shteti është ai jergoni i cili mbulon edhe shtresat sociale, jo mediumet të cilë dalin dhe përfitojnë pa kur farëtyre, mledhin tolla, adin, si thojnë, një për ty e 10 për mu. Do shta, edhe kjo është, andaj edhe ne e qmojmi këtë. Zulfi, i kisha porositën qytetarët e Kosovës, që në të vedisohen, kur shkojnë të kutia e votës, ta votojnë njerin e merituar, mës të ashesin votën për 10 euro e për 20 euro, mës të ashesin për një karton zejtin, apo për një thes mirë. Zulfi, kjo është ta përcojnë shtetin. E o një diçka se e këmë pasë me në thonë më kërë. Orë në, Luar. Nuk është të letë për mua që unë të kërkojnë bështetje për televizion. Të kërkojnë bështetje direkte. Ne iniciative, jonja, qytetave, ne gjithmonë kemi bënë baza bëndetare. E përmenë shpesh herë në bështetje në televizionin i stohu qanet. Sepse, e këmë pa ma mirë më thonë, u që farë kësi kuka se pëllip ka për televizion, se sa më thonë, u që farë hojni ishë që për mes njerëzve, me të meta fizike këj përfiton për i parëve të popullit. I këmë logaritë e shtonë zë shpjedimi. Kjo është mëvërshia jote. Që këj ku ka djali kesh, na i kuj që nuk e kuptëm këtë natyrë timen, se përli pare për me majtë televizionin,
Se sa më thonë, jo, jo. U shfar njerë ish ky që u më të vjel duke i ke shpërdojë njerëzit me të meta fizike të i qitë në për televizor aty aty. Pra e të më të rëto. Po prej dytë këshijau, prej dytë këshijau, më të vështira ku më zjedhë ato më të letën. Kja do më thonë që ma mirë mu me më kritiku për vetën time se sa për dikën tjetër që unë e mundona për mes ti të përfitoj. Po jo, se bëj ato. Luard, të lumët, të rojmë ne ju rojmë juve shëndet, suksese, si në jetën private, si në jetën profesionale. Ty, Arditës, dhe aty në Bukuroshave që i kete shpia, asaj Bukuroshës ja uroj agjit dit lindjen, për zemërsisht i dëshirojmë suksese, shëndet dhe fëmirit të lumëtër. Kjo është ajo shka... Kjo e fundit është ma e rëndësishmja, po miri të lumëtër, dhe me thonën me gjyshen, me gjyshen dhe me prind dhe me vlezrit dhe motrat e saj. Mirë, a dalim të pytja, ju kërkojmë fare, dalim. Që me vërtet ju më konë gjithmonë iltarja saj për me spjegu këtë farë pjese. Dalim të pytja, dhe Luar, pse... Tash, njërë spontane u hapë kjo temë, me Isa Shoshin, kemi bisedu pranë, për ja që u zju herët me në ndëgjuhën, e përshëndesi Isa Shoshin për zemërzisht, një përkras dhe një abdëtari devoqëm. Një abdëdashës i devoqëm. Këtë faqë duhet të përgjigjej në Kosovë për krimet e pas luftës e jo në Hagë, duke edhur dyshime që aje atje është për diçka tjetër. Me vërtet, ju e konsideroni ushtrinë shlirimtarë dhe pjestarët e tyre që në përfshirë në krimë e lufte? Luard, unë e kështu e shofë këtë punë, për mormi periudhën e pas luftës, do me thonën ka vepru shiku në Kosovë, edhe kjo nuk ka qenë di një punë në mësheftë. Këta zyrtarisht 2011, në 2012, kur kaloj ka drejbeselje morë drejtimin e partijës demokratike, do me thonën edhe keshe u shpërbëshiku. Po edhe LDK-ja kanë pasën Luard kësin një farsigurimi adheut, as disha kanë pasën. Andaj këto dy partij duhet të japin përgjithsi, mendoj se duhet formohet një komision parlamentar dhe të hetohet se çfarë punë kanë kryjë. Kush i ka formuën, kush i ka financuën, çfarë detyra kanë pasën, çka kanë bën për të mirën e Kosovës, apo kjo duhet të thotë Luard. Unë në sosende nuk i. Këto tema janë rrenë edhe nga deputetët, edhe nga mediumët, edhe nga analistët, nga ekspertët. Unë mendoj se këta duhet t'japin llogari për sa i përket periudhës luftës. Luard, ushtria shqiptare e Kosovës, unë e këmë përmendëm, është vlera ma sublime e popullet shqiptarë. Ushtria shqiptare e Kosovës ka bon luft titanike, ka bon luft pasër, njifët në zhargon, apo në onsat në tërkomtare, si guerilla ma e sukseshme. A ditë se i ka vlerat. Luard, asë një civil nuk e kanë kesh përdorën, asë një objekt fetar nuk e kanë prekën, kanë pasën në orientimet pro perëndimore, janë në rështuun në gra përëndimit. Valla për pas luftës, Luar, në nuk mujtë mi me thonë kur gjonë, që thash, ta shaj kanë bëhë të këshia, këta e dinë edhe vetë, këta e dinë edhe ma mirë. A ke po marë, janë qmendën, janë qmendën se këte këshin me nduhen se tanë jetën që qashtonë, dhe nuk mujtë dhe nuk vjenë, po, ja që forca e poplit të është ma e fortë. Shuplaka e poplit nuk është rastit që thuhet ma e rëndë se toka. E disa toka është e rëndë. Shuplaka poplit është ma e rëndë. Që thash ata për të këshijet e bëma. Në edhe si thash Shaban Beqiri cëllën e për të shëndet, për në bjenë mu për së rifen, edhe për dolë mi keqë, se pidim që ato, pidim për ata, duhen t'japin logari për keqë bërjet. Ata kanë pasë pushtet, luar. Ata kanë pasë në fuqim. Ata kanë morë vendimarje, jo une, ne jo, ne javë kemi falë besimin, popli javë ka falë besimin, pro dhe kontra, s'ko lidhje, edhe deputet e opozitës janë deputet popli, që i ka votu popli, edhe ata kanë përgjësin, e kanë përgjësin si opozita, si pozita për mendimin temë, staj përket haki abazit të cilin e më dëgjoj shumë me ëndje, si një njësë briljant, i geopolitikës dhe strategjisë, një intelektual kolos të cilin e që ujë. Andaj, Aki Abazi është i vedisë shumë shkaflet dhe unë kam shumë respekt për mendimin e ti. Pa morë përësysh se që kjo është demokracia,
Kjo është demokracia, kur del një deputet i grupit parlamentar dhe jep sugjerimet dhe jep kritikat e veta. Jo, aty me përkrahen hajnin, edhe në mas 23 viteve, jo vada pe përkrahen hajnin, unë nuk e di ku a motivi. Po, e kam parasysh se edhe aty në bjav ka pa dikush hajrin. Luar, e ka bo njerin milioner, e ka bo njerin doganjer, e ka bo njerin profesor, e ka bo njerin lidhje pa lidhje, pa meritokraci, e ka bo drejtor, e ka bo polic, e ka bo administrator. Luar, që ka është ajo problemi neve që në pegojnë? Këta janë pegus të demokracisë. Për shka Freedom House e shpalli, për shka i futi, tha Ramush Haradinaj dhe Hashim Thaçi, janë pegus të e demokracisë. Për shka e futi Radojqishin Lizet. E valla, ku shukon dost me këta, une nuk e di që ta shata janë tërbuhen. Une nuk e di, ata në tja bojnë qarën, jo une. Une nuk kum flirëzu me kërkan. Ne jemi popull të cilët ja falmi besimin për me nëjmbrojt interesat e veta, interesat e tona. Jo mu me flirëzu me anikun. Jo, kjo është ajo që ne popullë i ka hudhën këta. I kemi panën këta. Edhe do t'i shandollën të reciprociteti, luar pak, në kostë të mje papsirë, edhe do t'a përfundoj. Ja që Kryeministri Albin Kurti, me shkatësin dhe zjusin e ti intelektuale komtare, arriti t'a fut edhe agendën e preshevës në agendë bisedimëve, eri kthej qashtjen. Jo aty në përbashkojmë preshevën, qësh përbashkojmë, ata pu kanë qepa, ata pu kanë qepë, e unë e i përkrohi, e qështu përbashkojka, apo? Që kjo konë shumë jo serioze. Ndarja Kosovës luar. Këta kanë bo pazare me qëtër shtetin pazare. E që unë ketë për ufla kanë të e që shtetin. Për të në këshin pashit kretë më në burë. Në mësë me të kapë menja. Hishë më në mësë me të kapë menja. Se sa felë këta kanë shkuen. 23% teritori, dërte në ibër, drejtë që në iman. Që aty në të rreteni. Që kjo është problemi, po kjo është pjesa ma vitale e Kosovës për mbjetër. Luardë dhe 1912 ja kanë morën të gjitha Shqipërisë, të kanë lonë që kënë Shqipërinë lërë në dineze, e kanë lonën pa tokë bujësore, të gjitha tokat që kanë mundë për mbjetës, ja kanë morën. Me të limin që nuk do të mbjetoj si shtetë, po mbjetum që mbjetum, ja ku erdhëm dhe të përbashkohemi rreth ati grushtit të Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit, bes lidhjes shqiptare, i cili grusht, këmë thonë, do t'hije në histori, e këmë përsëritën, e dikunda, po dhe këtu në kohë se përsëriti, kërkojnë jetë. Andaj popni ka thonën, i ka besu që ati grushtit, që asaj bes lidhje, të cilët kanë mandat të nxjerrin Kosovën nga kthetrat e hajdutve, dhe të drejtojnë Kosovën dhe të kthejnë liqëmërin, shtetin ligjor, të respektimin e ligjit, normativën, këto janë ato që anë kërkojnë si popër. Pandej shumë Zulfia Demir për telefonatën. Pandej shumë. Do t'i kisha për të ndetë, Daud Hakën, Musa Jetin, Isa Shoshin, Luan Krasnijin, Shakir Marligjin, më të harroj, Zemri Belulin nga Ilirida heroike, dhe të gjithë për krasit dhe mishte i stoku qanel dhe të gjithë ata të cilët ju kanë bashkangjitën iniciativës time për blerjen e aparaturës sëre për modernizimin, andaj po kemi edhe pengesa, mës të atëheprojmë shumë luarë, se i thamë të gjithë a mendoj kësa herra dhe ku morë, shumë ko ju kërkojnë gjithë shikus dhe të cilët nështë a e zgatën pak, po ja që ju hapë një temë. Fandeshëm, miru të kofshim Zulfiadim, miru të kofshim. Ishim e Zulfiun nga Zvistra, për të kaluar tutje edhe të kë linja tjera, ju kërkojmë falje ju që keni pritur pak, po duhet ka njerë të serohem dhe i në fund, për arsye që ta kuptoni gjithë situatën që është prezente, brenda nesh. Ado, mirë se erdhe. Përshëndetje, Lartë. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Sheki. Sheki, me si, pramu, me zamra, po? Po, urna? Me vajber me... A po, Sheki, jo, një tjetër e paskim. Sheki, si e mor Sheki? Mirë, Luart, mirë, po do të me thonë mirë. A po të aprish të i kush të dojë doshtën, ajo? Por në? A po të aprish disponimin e i kush? Po i valoj që të e përcjell të ti, mua ti kush më aprish disponimin. Kur ti jenë një stëg, edhe tash një njëri thëtë Luart, ti është në të tuvë. A po të unë e di si ti e përshamon një stëg,
edhe e thot, do me thonë në reali e dëbar dhe si thot e ze, si kjo mu më aprish. E pse po bësh dhe rëvaz, të jam unë është mund të regu, pse po bësh dhe rëvaz? Para se me hi atë luar, deshta të më kishe lidhën privat, se kam dëshirë, shfoqe dëshirën, e shprej të ndimoj me 50 funta. Që, 50 funda, po shkojnë ato këtu mdoket? I thënë të ato se që shdushën të bëjnë vlerë dhe i merë. Fandeshëm. Masë të ndërprejmë, dhe me thumë lidha të me atë stofin e ju. Po, a dalim të pytja që kemi sot për diskutim sheki. Cili është mendimi juaj? Pse, dhe me thonë, flitet për njerëzit të cilët në solën historinë e rejtë Kosovës, u që keja që është sinqerisht unë e kur e përmend u që kenë rëshetha nga emocioni edhe të këshia të ty në i pranoj besom, për ja u thëmë publikisht naturalisht, shpirtnisht gjdo gjo e pranoj karshi këti emnit fuqishëm që ne ka kryu historinë e rejtë Kosovës edhe nëse ka pos një qka të keqe sepse qka të do të ndohë që i bije keq u që kes i bije Luardit, i bije Shekit, i bije ati, i bije ati. Luart, të une, deshta me tho kështu, në të vërtet, politikant e paditur, e të korruptuar, edhe me prirje kriminale, janë vrasësit e ardhëmërisë edhe fëmijëve tonë. Dhe me tho, këta janë ata, që e në kanë bo neve horë, dhe me thonë, në kanë shnjërzu, ja kanë qitë foqën e zezë, po shprejnë në të... thonën popullore, ja kanë qitë foqën e zezu që kështë është që unë e Luart, kur du shtakomi, unë i këm dy viktima të familjes, të ofërm, prindin e këm, edhe këm qunoqe. Për këtë liri, kuptohet që na nuk imi mujtë Luart me luftu me shkon, asë që nuk edhe nuk mujmë na, sepse na asë një pilot ende nuk e kem. A e ka pos pilota u ku ven o burë kryeqendra Jugoslavijës. E ka pos ushtri matë fort. Ti ndesh thuj, a najtoshti, as najtoshti është realitet. Mirë po, ne në Kosovë jemë që kemi kontribu për lirijen pej funit atje mërdores e te i rinë në hëndë të lezit. Jemë ato femna që ne kanë dhunu. Jemë kontribus kësoj lirije. Jemë si kurune aje që kanë pos në një mënyrë për një tjetër dëshmor, kanë luftu apo ordhja ka vronë shpe apo ka dhonë pare pe i gërbetes edhe i mësme pare pe atjetë kësë një akish ngrejt komën hish apo kuptat. E jemë e sëtë përshamu më që na me thonë u që kjoja është e jemi, ara u që kjoja e një partijes të krimit. Apo kuptat. Qysh më nëjë me thonë përshamu më ty me qitë poshtë. Luart është një fakt, po du me dollë pak pejtejmes. Para me në, kur du si vlo të vinë së djetone, të tregaj dokumentat, që ka ro që ke rruga Prishtin, Shkup, prindin e ka më burë dëshmur, i në shku ma kanë bo e kontratën falë që baba em ka bunë 2012, mi kanë marë 100.000 euro. Edhe kur i më shku në qikotë, e dhe ku me apën certifikatën e vdekjes, e dëshmorit, e dreshin edhe 100, e gurin e vurit, e këmë fotografue, edhe këmë dhe gjikotas ama se si pas ligjit, në qasje për dokumente, këmë drejtun me posa dokument që ka bo prindi, ose hajde më rëburë qëjt e vurri, ja këmë kërkune, do me thunë nuk më kanë prënu kërkesë, më kanë qikë jashtë me zarë, me dhunë, e këmë edhe video të aty, e tashti, pëthojnë ata albini ko 51%, po i ko bre, po ata kriminell të atje ata gjykocat, a i ke po a i ku i ko e ato villat atje, a i nuk mën me gjyku e krimin, a i nuk mën sa je veta kriminell, ku po kërkën të pej kriminellit, ty me të që shtetin për pora. Një kriminell që është në gjykot specialin, në gjykot kushtetuse që krejt ata jënë, e pak ju ka zbulu pasu një atyna, po kuptës ata kanë hale ma shumë na për Duboja, na për Kanpore, na për Bunga. E që është mund është ti, përshamu me post leqë, Albini ka fitu, po Albini nuk mund me shkuem me ko patë mjali dhurse, nuk o polisas, nuk o prokururas, nuk o gjukas. E do me thonë, këta atë shumë e kanë lëndu Kosovën, e kanë prunë atë gjendje shme s'kua njëri kër është para vdekjes, që shpur, thati, mo goti shpirti të idol. E, a i besën ty për të pësë personalisht, a i ke besu përshamu Jakub Krasniqi ti? A e cilësën Jakub Krasniqin si njërit liris,
apo e cilësën Jakub Krasnicin si traktor? Ty po ta bëj këtë pyetje. Unë me thonë drejten, sheki, nuk di çka me thonë. Unë i kum pas njerëzit më të çmushëm gjatë kohës së luftës. Unë nuk i kum pa me këtë synin e kritikut asnjëherë duke menduar se i kanë të punu mirë në mënyrë të barabart për gjithë qytetarët dhe për gjithë Kosovën. Në syni video Jakub Krasnicit, kur thot që tisa këto me emna që thot që dhe Kadri Veseli e në kun, kunra e dëmjashorit, edhe në gjatë luftës kur s'kan fol me të në kunra armisht tina, a e din këta, a e ke ledzu, a e ke po? I kom pa, si kur i kemi pa të gjithë, sheki pa, unë e kesh s'kom pa s'kur qëtë me bon këtë vend. E luat, përshamo, qëre, vese që të, si që ndëgjoje, përshamo na tytë përsi e me qëtu me këtë familje, na, e që është përshamo një kryetor i parlamentit, edhe që kërkën mu bukre ministrë, e mu bukre të shteti, qëre që a thotë për vlogë, ngaj, përshamo na tytë përsi e me qëtu me këtë familje, na, e që është përshamo një kryetor. E kom qëtë vetëm një moment ma ja, pa, po, hajde, Kadri Veselit, kur i thët për shambull deputetës, e kënë dëgjuhet ti, deputetës kur i a bënë për shambull atë fjallën, të të thëmë sa e ka thunë. Mështë e publikojmë ta, sepse nuk është e mirë, sepse në tash jenë të na shikur shumë familje sheki, e di këtë pjesë, kur mështë e dëgjuhet shambull nga politikanët tonë. E kështu që, deshda me thu, Luart, u majten zedhjet e Serbis zdo vit pej pas luftës në Kosovë, a qështu po, a i në olis i kje qeveri, po, u qënën lista Serbe, unë javëzot i dorën atyne, unë javëzot i dorën sa ta jenë advetor për venin e vetë, u qënë lista Serbe dolin jashtë, u qënë për dëkjo edhe lë dëkjo dolin jashtë me ta. Unë alë referendumi Serbis, u qënë të asboshku dolin me ta, jashtë, do me dhush dhe sen që kje qeveri e ka morën, kunder Serbijes, këty në ju ka pëngue. Ta shti, une një pytje për shemull, po ta bëjty. Qysh mundet Luart, këtë tash nuk për prenej ka zajednicën. Nuk e prenën, edhe këtë ka thonë, nuk kom përgjigje për këtu gjona që nën vjetë që najdim që ju e kini shkru. Qfar përgjigje kom tashun? Luart, ty nuk ta ka leju ligji, mu formu në gjikota speciale. Edhe i ka thonë Albini, tash qysh mund mi thonë njëri kur po kërkohet diska për ndëmë të Kosovës, edhe unë e ty thë ma Luart, ma, ti e formën e cilit e katratora, unë e që të këmë thëmë ati që e prenove, ti e prenove me vetë dëshirë. Edhe tashti, a i ka thëmë ma, këta e prenu në gjikotën, hinën atje, tani masanej, këj nuk po në një më neve, për që shumë në burmet një mu, ja falen token Macedonis, ja falen token Molizi, Luart, zdo kërkes, kështu, zdo kërkes, që ka bo Serbia, se këto kërkesa nuk jenë Luart, nuk jenë të astë Amerikës, astë Evropës. Këto kërkesa jenë direkt Serbijës e Rusijës që bëjnë plonë e gjithnotën. Edhe zdo kërkes që ka pru Serbija dhe Rusija, këta e kanë prenue. Edhe tashti, qysh na me largu ato? Qysh, tash asasacionin. Ona du të më bëtë gjithë ta në mëre ma shumë jenë tash që folësat e tonë, të ja bëzërë me formu asasacionin, Se sërbë të veriju të sërbë të Beogradit, ma shumë të e në të shpushë. Po, e tha zëvëndës kryministri i parë Besnik Bislimi që opozita po ju thënë dërgëmtarve, hishti ju këta për i pushtetit se na vime thëmëllojmë asociacionin dhe atër qëfa shteti kemi në, nëse punojmë shtu kunder vetës tonë. Po, Luart, tashti Kurti nuk e prenën. Edhe të me thoë këta me hije, ka normal kjo se prenën, tash du të më formua, ta me hi tash me prenue. E që ishë më rëbur, tash a i më përfasu muë, që ishë më përfasuaj muë. Pa i nuk mund më përfasu muë, vlo, a i du të njëjtë, qëre, ata du të njëjtë mu bu. Nuk e prenoj, a i nuk e prenoj mas një anë, si kur sërbë bre, si kur sërbë. A përshë dje, hinë në parlament, tha unë e tha jëmë deputet i Krajinës Socialistë Autonomit Kosovës. O, vlo, a jëmë brëna qora, a nuk kemë trua, nuk e dina që ka jëmë qëfar njerëz jëmë. Shekim, pajtoj me ju në gjitha aspektet, falimderit shumë për mbështetje, falimderit shumë për kohën, sepse këtë zemrim që e keni ju e ka një pjesë e madhe e shqiptarëve të Kosovës. A këto më... Përshëndes, Luart, më së ndërprej, ama pro atë regjini ju... Po, që shkrum me regjin pasit të ndërprejmë linjen. Shkrum të lëto. Falenderit shumë, tung-tung, ishim me Shekin, e përshëndesim në London,
për të kaluar edhe të linja e radhës telefonike, ku do të kemi akoma do të kemi telefonata, sepse ora është 11:37 minuta e ditës së sotme. Mirë se erdhe, përshëndetje, kujt i themi? Po, përshëndetje, Luar Mehmeti, hamdiu në telefon. Mirë se erdhe, hamdiu si e sot? Mirë se e zeta, s'ku mujtë me hi këtë javë që shkoj e isha jashtë, nuk më jem konë. Na pas, na ki lonë kesh, në qafë na ki morë, hamdi. Ja, ja, erdha. A erdhe, më rinë e mirë? Erdha. Mirë, përshëndetje. Hamdi, cili është opinioni juaj në raport me deputetin e Lëvizjes Vetëvendosje, Akia Bazi, i cili ka folur për ish presidentin Thaçi, për cilin ka thënë se ai është në hak për arsyet e tjera, e jo për krimet e pas luftës që do duhet të përgjigjej si pas ti në Kosovë. Për çfarë krime bëhet fjalë? Me të vërtet, ka bërë krime ushtria zyrtare e Kosovës, ku e dim që njeri u kryesor ka qenë Hashim Thaçi. Unë e nderuam, mendoj kështu, ushtria zyrtare e Kosovës nuk ka bërë krime, në qoftë se kam po krime, në qoftë në shqiptarë, që kanë sërbë, nuk e besa i kësë kam ujtë me më rria tje heq, kanë po që ta krerë që janë aty ullën, atje. Në qoftë se kam po se për përzin ushtrin me vetë vetën, për përzin shtetin me vetë vetën, për me pësull kurën e vetë, e hajnit e ty në krimet e ty në që kam po qoftë gjatë para edhe pas lufte, këta e në të mëru me përzije UÇK-n. UÇK-ja nuk ka po krime. UÇK-ja ka mbrojt teritorin e vendin e vetë, ka luftu kundra Serbis me përzon për i këtujt, ashtë sa ka pas mundësi e kapacitet. Po më si përtidojmë gjonat se UÇK u te pru u kjo, edhe për mdo këtë veç përshkojnë të valdën me të kitë gju, të e flish UÇK-n, që ata hajnat që kanë vjell e kanë flish UÇK-n. Se UÇK-ja nuk ka qenë kriminale, na si jem shku kërku me luftu e. Na kem mbrojt vendin tona, sa kem pas mundësi. A na, po thojmë na, unë si më konë këtu, në vjekesh, po thojmë na. Po mirë balë këta, kush ka mujtë ka kontribu në zëm në mënyrat ndryshme, dikush me pushke, dikush me pare, dikush ka reshu plaka, kur që më spas bobile ka përkra, ka reshu plaka, u gëzu në paspati që ka mirë. E saj përket, hashem thasit, e bajt me shnet, unë e shliri, thëm për të rallëti, unë e shliri, thëm të rallëtar, i thëm vrasë se... Jo, jo, nuk jaj që i thuti ashtu, hamde, sepse nuk e ki ti këtë përgjëci dhe nuk e ki këtë kompetencë. Te e ki kompetencën të më përgjizë me së rëzbytjes. Nashta malet plasën në se ti ki një post tjetër, unë e mështetarë këtë i rëndëmët, do të thëtë, unë e më shumë malet plasë nashta, nashta asja që loj, po valoj, në kaftë hangër pitja të psia u metë. Mirë, për këtë arsye, do më thonë, a e ka panu gjykatën speciale për me u shqyrtu dhe me ardhë verifikimi për çdo gjë që ka ndodhur brenda luftës. I pa thonë ai advokati anglez, nuk e di emrin, kum harrua, i pa thonë se unë të pështoj ky, e le të shkojnë këta unë rri, se kanë gajle këta, se kur vje puna atë funi i funit, se cilë këshyrë me pështu vëllkurën e vetë. Unë e saj përket, djemë në gjezë, kanë tre ora kum kalu kufini njarin. Aty jenë do djemë të onë, që i ruin atë venë, Zotë i rujtë, se zdi ku shiruën ata me gurë munën më t'i mytë që aty ku janë. O Luartë, këshin marë, këshin gjitë në për shlyllat të dritave, këshin gjitë drita për pjetë me po malin për pjetë kodrat. E këshin zdrita thajt e krejtë. Jo vetëm të kufini, po menoj rrugës kënena. Nisia speciale një 30-40 metra prej kufini aty, ishin me mjetët blindume, Po mire këshin bo një farë, ashtu me thonë, rrugën e këshin bo një farë pengese, ashtu me thonë, në shku ma ka dali, më se mujtë me ikë shpejt. Po qka mune me bo atë shkreta, aty mbitis proni. Valaj, nuk i kem pun të keqë, për zotin, ne ka pru që kjo opozitë, zotit, ne ka pru që to, edhe shkuën atje, u falë ma herët, mësi për sëritit njëjtë atë gjona, se falëm dë gjuësit ma herët. Pa, Hamdir, sigurisht që për telefonatën dhe të rëjë një ditë mbarë, aty dhe gjithë shqiptarëve ku dësë jenë? Ju përshëndet gjithëve shqiptarët janë të mirë, edhe programin e ju shumë të mirë. Shumë falënderit për lërësimin dhe jam shumë e shumë mender kur kom katë shumë shqiptarë, katë shumë mendimet të ndryshme që bashkohen rreth një mediumi. Shumë falënderit. Alo, mirë se erdhe. Ju përshëndet gjithëve. Kaloni. A mendova që jemi me linjën e radhës. Sigurisht që do të shkojmë edhe me telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, kujt po i themi tani? Alo, mirëdita, përshëndetje, Luart, ju të rast kujtimin nga Bruxelli. Kujtë mirë se erdhe si e sot?
Mirë se ju gjej, ju faleminderit, unë gjithmonë tham mirë, mundet edhe ma mirë, por relativisht mirë. Kujtim, zëvëns kryeministri i parë, Besnik Bislimi, thot që opozita për i thetë ndërkombëtarve që hishni këta për i pushteti, se na jemi këtu që e themelojmë asociacionin. Sa ka të vërteta, brenda për brenda, kësaj deklarate të Besnik Bislimit që tha pas të hënës vjen e martha, duke shpërfaqur një jo seriozitet pran gazetarve. Unë do t'jap mendimin tim, opinionin tim lidhur me këtë çështje, para më lejo veç para prakisht me çështjen e Zylfiu që në përshëndesit, gjithë të parafolësit lidhur me këtë një lloj rreguri organizimi mundësisht të ndihmojnë. Unë personalisht më bështes televizionin tuaj, më bështes punën tuaj, jam i gatshëm të marrë pjesën në çdo aksion i cili është për me mbarvajt puna juaj, sepse ju të them sincerisht me sinceritetin më të madh, ju them se ka një kohë të gjatë që nuk e ndjek asnjë televizion shqip fols në Kosovë, as në Shqipëri. Më para kam ndjek që në pikën, prej që ka fillu të marrë baton Stanishi që në studio, i kam ro pika saj pune. Prandaj, ju përshëndes, ju përgëzoj, ju mbështesim, keni përkrahjen e plot të bashkëdhëtarëve, sepse në linjën e drejtë kombëtare çdo njeri duhet përkrahet. Shumë faleminderit, edhe pse kemi pasur gjithmonë atakime të mendimeve, edhe nuk kemi qenë ju e keni kuptuar në mënyrën më të drejtë edhe së mbrimin tim në këtë studio. Ju kuptojmë plotësisht, mund të kemi diversitet e mendimesh, mund të mendojmë ndryshe, por te një çështje nuk guxojmë të mendojmë absolutisht fare ndryshe, por jemi unik i madh i vogël, çaj që merr frymë shqip, flet shqip, mendon shqip e ëndrron shqip. Kujtim, sa duhet Kosova, pandej shumë që ki vendosë o ti me qenë pjesë e mbështetjes të cilën të kërkojnë pra Zylfiu dhe stafi të cilët e dojnë këtë televizion. Pa kur fa rezitimi. Luar të nderu me kalu të pytja. Ishte qashtja se Besnik Bislimit, zëvëndës kërministit që deklaron se opozita po premton jashtë ndërkombëtarve se na kthenin në pushtet, na e krijojmë asociacionin e këta. Kjo është gjë e qartë, kjo është e ditur, nuk ka nevojë as me thonë Besnik Bislimin, na e ka shohim krejt. Vuçi që është në sintoni të plot, në sinkron të plot, normalisht me listën e vetë sërbe që ka kriju Mashim Thaçin, dhe me opozitën Shqip Pulse, të cilët jenë ka punojnë në shkurt të Shqip, me coptu Kosovën, me nda Kosovën, me përkëthy këtonë prej Shqipës në Shqip, thjesht, me kuptu njerëzit, ndamja teritorit Kosovës është zhbërje e Republikës Kosovës edhe pikë mbarimi. Këto nuk duhet me leju asë një Shqiptar në ruzull të tokës. Dhe lidhur vetëm me këtë qështje për flasë, Shqiptarët në barë globin të kësur duhet jenë Kosovë centrik. Kosovë centrik në qendrë të kënë Kosovë në pikë mbarimi se përkëthy, po mbaroj qështja e Kosovës, qështja shqiptare në Balkan ka përfundu definitivisht. Në ndë, për këtë pun e kemi të qartë, jem ka e dim, po e shuj, kryeministri, presidentin, ti përkrahim pare zerë, unë u kam thonë edhe njëherë ushtu, e kam thonë zisarë, do të përkrahim e shpirë derin vdekje, derin momentit që i bon balë buqicë, edhe Serbisë edhe nuk lëshën pe, asë teritor, asë integritetin, asë sovranitetin, asë shtetësinë e Kosovës. Këta eufemizma që po shprehen, që po shkruin, që po deklarohen, që po thunë jemi vlezëre, të bohëm e gjithbashkë, jo zëtëni, nuk është ashtu. Duhet të kuptojnë qytetari Kosovë se unë personalisht nuk mund të bohë në vla me që ato që thëtë me i dhonë diçka Serbisë. Një, nuk mund të bojmë la unë me Dardan Mulliqen që thëtë qka në ka bo Serbia neve, na jem ka ju bojmë Serben veri. Dë, sun bojmë la unë me Ilir Mirenën, nuk mund bojmë la me këtë Gërnaqin, këtë Balion Sylën, nuk mund bojmë me Ridvan Berishën, sun bojmë unë e vla me ata që luftojnë barabar me Radojqicin, e me Daqicin për me gjba Republikën e Kosovës. Pikë mbarimi, kjo është shumë e qartë. Shikoj e një bre, pa duhet bre shumë me vizatua, me sëqarua, me këndua, me shkru poezi, po hisma larkë se djekin i pas e diramën në Beograd.
Serbia knej na kërcënon me luft, edhe Roma shkon Beograd, atje edhe vlaznohet, e pin shamponje, e fosin e zez me busicin, po kur më redon publik Kosovës, mu këndele mu, një herë me posë si që duhet. E so për ushtrin, lidhur me ushtrin, këjtë bëta e din që në gjdo luft dë bëtës që o bo, ka posë te i kalime të autorizimeve, ka posë kesh trajtime, në gjitha luftat e në Britanikë të Anglesë, Amerikanë të Francesë, në këjtë bëtë në bo. Për këtë arsye dhe ka ndonë konvjet e Gjenevës. Në luft o bo, qka o bo, në kemi që në ushtri, pak o mund të sofistikume si kur Serbia, ka posë aty këtu në te i kalime në i Shabodiju, në mundet me ndohë dhe dhe jo, por une e kam binde në kom thonë që zdisa vjetë se Hashim Thoqi, për posë që është deklaru edhe ka shërbimet NATO-s që e din, jënë në rosti e është rosti Bajdin Haloqit, Bajdin Haloqit, i Ali Ukajt gazetarit, edhe i këti mësuesit ti që Haky Ymerit, që është ma involvum drejt për drejt, në to komunikota 59 në këti Ganigeci që pe përmene, këto jenë qashtje ma dorës dytë sekundare. Nuk humbin këto, se naturisht gjithë kushe ndjekë gjokin e vete, familjorin e vete, zhdukun e vete, se ta ju në zhduk, kanum, nuk është gjokë që mune më hënë. Por, unë e jam, kam bindjen e thellë, thellë, se Hashim Thoqi është në Hagë, për të ndalu coptimin e Kosovës, ndomin e Kosovës, sepse kishte organizue Vučići takimin me te, me Lavrovin, dhe se më pastaj do dolin edhe mëjtë mërshëm takimi Hashim Thoqit me Dimitri Medvedevin, ish presidentin e Rusis, pastaj kryeministin e Rusis. Që i bjen është pat edhe për te, edhe për ne, sepse kënë nuk është implikum në takimet tjera, unë e përmendimin tim përndajnë e Kosovës. Unë e mendimi im i prejër është, gjykata është e pa drejtë sepse është një etnike. Nuk ka krim, kjo e aja, është krimi, është krim, duhet dënohet, ka që ndoshtë ne të vendosim gjykatën në Kosovë, funksionoj gjykata, të dënojmë në i kriminel, që ka bo veprime, ndërsa, kjo qashtja tjetër për ndryshim kufeve, o ta kuptojnë, une po flasë si qëtonë, që ka kom ledzu prej librave të njerëzve eminent për këtë punë. Ndryshimi teritorit Republikës Kosovës dhe të zhbërje e deklaratës së pavarësisë e shtetit Kosovës në këta kufi me këtë hartë dhe zhbërje apo zhvleftësim i vendimit të gjykatës ndërkombëtare që na ka dhënë të drejtën GND-ja, drejtësisë. Duhet kjetë kujdes këtu. Pas njohjes e Republikës Kosovës nga 5 vendet e Evropës dhe eventualisht hapet rruga për në NATO, na mund qelim probleme me Serbinë për kufi, por jo Kosova me Serbinë, por qashtja shqiptare në Balkan do të shtruhet në tabelinë, sepse jemi i vetëmi popull në Evropë dhe në botë që kufizohemi me vetë vetën. Nuk janë këta me dorë, nuk o toke Hashim Thoqit Kosova. Edhe Skënderbeu më uquë pe i vorri, Ibrahim Rugova, kush do qoftë në rruzë të tokës, nuk u dzonë me bo pazore me teritor të Republikës Kosova. Dhe ta kuptojnë këto këta njerës, dhe të vi turp nga vetë vetja. Fmit e ty ne do t'i malkojnë, do t'i denojnë, do t'i fyjnë, do t'i kritikojnë. Nuk lejojnë mo këto pazore. Po jenë bo pazarit, të po e thunë përëndimurët, nuk po e thomë une apo një gazet, apo një politikant i Shqipëris, apo i Kosovës. Këto jenë bo pazarit, Edi Rama me Hashim Thoqin, Baton Stanishicin, këtu kanë vepruen këto punë me Vučićin e me Dačićin e me këta. Edhe sot Serbia thotë publikisht në televizion e sërbe, në tubime, në për debate që janë njerë që kanë morë pjesë, në për këtë punë, thonë, po, e patën gatë që mund do Kosova. Kush është ajë njëri që ndonë Kosovën? Kush jenë që ta që po thonë, ato komuna jenë dhurate në Nkovicit? A kanë ftyra ta njerës? A ka njeri shqiptari Kosovës? Ftyrë mu që me thonë në media, në televizion, është dhurate në Nkovicit. Ata jenë pikërisht, jenë njerës të pa pikë ftyre, pa pikë digniteti, pikë gjakë shqiptari s'ka. Është arsyja për ndalimin e ndarjes e Kosovës, shkuaj a tha që i cili ka qeni implikuar me Edi Ramën edhe me këtë pjesën tjetër që ju e fatë.
unë jam i bindur si Zoti që një që pikërisht për këtë kanë informacione të jashtëzakonshme të thuktat gjerman, shërbimi gjerman, Merkeli kur ka qenë, anglez, po ju e dini, gjukota në... Po kanë qenë ju me ndë një hapat e parë të hyrjes në këtë bashkë manivërzim për ndarje, apo u dashtë në mjadon një historisë për me vendose saktësirë, ma vojnë me në të regu se s'ka ka pas të ndollë? Jo, nuk ko këtu shka me lonë historisë. Historia ka precizu, ka lonë formulen e ko diagnozën e ko terapinë. Nuk guxon kush me folë për ndomjet Kosovës pikë marimi, kjo punë e mbyllën është. Këto nas nuk du me diskutu heqë. Qashtja, po ushtru, qashtja shqiptare në Balkanë, si qashtje pas zgjidhur nga vitinimi, nga konferenca e Londrës, atëherë le të flasim edhe të shtrojmë këtë qashtjen shqiptare. A pranoi betimi i deputetëve të listës serbe pavarësinë e Kosovës ditën e djeshme në parlamentin e Kosovës? Shiko, kjo lojë e ty në është, kjo lojë e ty në i ka qura dojqit që aty ka thonë shkoni ju mos të morin venat këta tjerë të qushekuarmi këtë. Një Petrovica si në nga drashe që këta tjetë, shkoni ju ma shvejt beto, unë se po inë atë tjetë. Ju me ndoni që topi në favorin tonë është tani? Diplomatikisht, jemi matë furt, kemi vështirësi në teren Mitrovica, ata në gjendje me shtipi tilin, me kolë shkrepsën, është kerozen aty. Por nuk guxoj mëre mu dorzu mëre me dhonë teritor, pa jënë mëre në mërë këta njerëz mëre, a kanë këtyrë mëre me vënu kryt një stek me thonë duhet mi dhonë, duhet mi dhonë asociacionin, ose ku qëshka thonë mëre lutë atje e apim atoje, apo aty ku se respektuhet drejta duhet mi dhonë teritorin, a jënë mëre këta menë mëre këta njerëz, pa onë mëre bukë të Kosovës, a pi nujtë Kosovës. Fandeshëm kujtë mjushaj, fandeshëm për opinion. Edhe plus e lidhër me gjukatën, po gjukata është brallë anglo-saksone, pa është krye prokurori Amerikan, pa aty anglo-sakson të kanë dora gjukatë. Po është plus Nikola Giu, është kjo gjukatë si qëndësor, kërësor i qështë. Pa me ndoni që ajë nuk ka kontakte me shërbimin francesë, që s'ko kontakte ajë me prokurorinë franceze, që s'ko kontakte ajë me Arnaud Danjean, rekrutuasi në ashim thacit, asko, për kanë mëre informacione, i kanë t'inqizume me avaks, edhe telefonat të ty në t'inqizume të njekun, që gjithë shka kanë këshyrë me bo, me fshi gjukatën speciale, me i folë krimet, me folë teritorët Kosovës, e këta e në horat Republikës Kosovës. Fande e shumë, këtu nga mu gjënëzuh kur, nëse vi përfez, dhëtë vi të pimi kofre të festojnë 28 në tur. Fande e shumë, miru të akofshim, pra ishim me kujtim Lushaj nga Brukseli, ndërka që ne pa unë bërko të linja tjetër telefonike do të shkojmë to momente ku ora shënono 5 minuta në mëzdite në ditës e sot me të 18 nëndori, 10 dit në ndojnë dhejt e kë 28 nëndori festa e flamurit ku që zi që i bashkon shqiptarët dhe në asilë në djenën më të bukur që ne gjithëher e kujtojmë. E sot 10 dit do t'jemi në 110 vjetorin e pavarësimit të Shqipëris. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Luart, për juve, stafin realizus dhe gjithë të leshikus të istokë që anër një përshëndetje shkron për arditën dhe kam thonë gjithëher dhe prap do të thamë. Vërtet është knasi dhe privilegjë që në mesin tonë kemi shumë teleshikus, kontribus, po vërtet kujtim Lusha e është një aset komtar se e përket gjërave që i bënë, në e thotë atë në gjune argumente. Kështu që vërtet duke ju dëgjuar, pas isha duke vazhdimësite duke përvuar dhe të përgëzoj ku që zi ashtu si që është Istoku Channel, moderimin që e keni që këllqym nga vetë fakti, nga një herë thamë shpesher që ne duhet vazhdojnë Karvoni, une nuk e di Luart njeri maj rryër saj përket që është kryeministri, kurse saj përket media ta kanë zili, jo rryër, po zili për profesionalizm që keni arrit. Andaj të leshikus të ndërruar, mos o që ditë një ditë që Istoku Channel do të hë platformat digitale të koduar nga vetë fakti që është numri jashtë zakonisht i interesum për këtë kanal. Ajve, në zhvendin, mëse ki mara, krejt i kemi mujt, i kemi bo të qërpoz, një ka një, këta të cilet kanë manipuluar,
Rana i ka kohën të shkurta, për po se ajë që Rana mund të mundë i shkurt me 7. Gjithsesi, po unë mendoj që do të bëhet një rishikim i licencimit gjitha media radiodifuzive qofë në Kosovë, e mërgatë më s'flasin se mërgatë... Aca, stas jemi shumë perfekt, po më raj nuk raj, me mashtru nuk mashtrojmë, me i trautum shikustë, nuk i trautojmë, mi u lypare për raste të njerëzve me të metafizike, ose na shpia nuk marojmë, na marojmë informacion, sjellim tek ju, sepse tek e fundit kjo është edhe platforma e licencimit tonë si medium për informimin e qytetarëve. Kjo është, domethënë, nuk e kemi asnjë nën dhe asnjë pikë që ne jemi shoqat që duhet mu mbledh pare për mu marru shtëpia ose me bon ai san tjetër, përmes tyne me bon manipulime. E aq më pak kur kesh përdoret dhënat personale kur mirret kartoni social, që përgjësia i bje edhe kuvendit komunal, mirë po institucionet tona do të mirën me këta, se është koha e shmurë për të mirën me Radio Koftura apo Radio Postën për ankesa dhe për ashtresa, dalim të temë miku i nderuar. Cili është mendimi juaj dhe pse po dënohen, pse janë duke u gjikuar në vëmat e specializuara krerët e UÇK-s e jo në Kosovë? Haki Abazi. Unë e kam thonë dhe thamë për çdo herë do të vazhdoj të thamë. Se unë njeriu më i lumtur do të isha sikur kriminalet të ishin që kanë bërë krime në Serbi të ishin në gjykatë. Mirë po ja që neglizhenca e faktorit politik shqiptar, armiku i vetë shqiptarve më 3 gusht 82 deputet 5 ishin kundër votuan për gjykatën speciale, që vërtet kjo është esenca që gabimin më të madh që kanë votuar një gjykatë speciale, duke refuzuar duhet t'i thuhet opozita në atë kohë qeveri Albin Kurtit, duke refuzuar rezolutën për krimet e luftës që ka bërë Serbia. Më anë, zbashku me protestat e nonës Gjakovare, këta e kanë refuzu një legjti shqipër këta me një mejt korrekt kanë bon amnestimin e sërbe kriminele të veris me një mejt korrekt 2013 me 90 vota kanë votu ligjin për amnesti, 7 mejt kanë qenë kunder, e në mesin e tyre ka qenë dhe presidenti Adardone Vios Osmoni. Dhe të që për shka gjykoa dhe qëfar opinion e jep Haki Abazi është ai që e thotë, mirë po, une e thamë që drejtësia duhet më mërë dhe për shka për mbohet, ata si dëmëhonë gjykata e dy për ata, dhe pa e thonë verdikin gjykata, unë nuk mund thamë, nuk mund përzina si Edvin Kristas që Roma, që antikomtari Edvin Palaco, që guen e ka plët UÇK, shkon punët për qafohet Macedoni, asë një gjëmë për ata të burgos të Macedonis, ju e patë se shfar me braca ka req i sigurojës Serbisë daljen durësit duke i adhën me koncesion karezve dhe arabve. Ky është një antikomtar dhe antishqiptar që historia e publit nuk e një pos Edvin Ramës. Pra ndaj... Në gjithë, po mështë sërgjate një shumë në këto, se po më interesën një detaj me marë për i te. Për shambull e kemi Lumir Abdigjikun në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kryetarin e Lidhës Demokratike të Kosovës. Ky kur shkon si LDK, thot ne i kemi raportet e mira me Amerikën, Amerika na do neve. Po ku do mbytje për Kosovë, që e përfaqëson Kurti Kosovën, në shefi ekzekutivit, thot raportet Amerikë, Kosovë jam prish. Çka i bie kjo dhe çfarë loje politike është luajtur këtë vend? Loja më pas skrupull, po këtë paharrojnë që shtetet e bashkuarët të Amerikës në vizitën që e pat Vjosa Osmoni dhe Albin Kurti në shtetet e bashkuarët të Amerikës e kanë besimin e fuqishëm. Ajo kujtohet po ky Escobar është që ka deklaruar që nuk do të lejohet një republikë sërbska zbashku me Sarazinin. Ja që dalin këta shërimtar duke filluar nga zbashku me Memli Krasnigjin, se gjoja këta po shkojnë, nuk mund është luar ti në qovë se
e fidon dhe e kesh shtëpinë tënde dhe shkon ankohesh në Kuwait për problemet tua. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë besimin e popullit. Këta duhet ta fitojnë besimin, këta duhet përgjigjen për të bërë që i kanë bërë dëm shtetit Kosovës. E as më parë ky njeri kur u vran familjes Jashari, kur u plagosën vajzat në sulmin e dytë, ky majke zhurka ky Memlik Krasniqi. Pastaj Lumir Abdixhiku, aksionari Reinvestit, që shkon duke bërë ndëm të shtetit Kosovës. Nuk është që përprezenton shtetin e Kosovës, ju e pasë se qëfar loje po luhet luar. E gjithë potenciali drejtuar në nga qarqët antikomtare, antishqiptare, kujtimi shumë mirë i tha, po arroj edhe takimin e Vučićit që e ka aranxhuar me Putinin për ndarje të territores me presidentin Thaçin atko. Tani shpeshar po thuhet ku ka dokument. Hyni lexonin, 2013 është nënshkruar marrëveshja. E keni aty fotografinë e Isa Mustafës, Daçiqit, do më honën, 2015 e kanë nënshkrim duke nënshkruar Isa Mustafa. Prandaj, nuk mund t'i kuptoj këta njerëz që mbrohen të kanë ushtria shqiptare e Kosovës, unë ju përgëzoj juve që gjithmonë nuk lejoni të nëpërkombat nga hajnat, matrapas që thirën e mënë të ushtrisë shqiptare, se gjëja këta përdojnë ushtrisë shqiptare, më shumë se ju kur dhije që ju... Duhet dërpe regjia, ma gjeni një foto, një foto për me ilustru këto që përthoni. Vetëm pak, në zhvedin, për të 10 sekonda. Fotën që ja vdërgohet me. Pa tjetër dërë. Në zhvedin, që një foto, jam une, dhe është Mendu Dervishaj, vllau i tre dëshmorëve Dervishaj. Tre luftetarë të UÇK-s. Po. I pari mentor Dervishaj, me dhëtshën në fakultetin juridik. I la indeksin, i la dhëtshët, shkojnë në luftë, me bardhë të madhë në Prishtinë, aty afër, në Afshatin, në Teobilisit. Po. Dhe u vra me pushtë në dorë. Student i dhjetëshëve, vllau i Menderesit, u vra me pushtë e dorë, luftetari UÇK-s, vllau i Menendit, i Puçit, një luftetar që është në dërte paret me Galanin në Zablaç, në fshatin tonë, që i kanë vesh robat, bile, unë e kam shku, dhe ju këmble roba për luftën e UÇK-s ty në djemve, që jam një ju me i lumtun, që kanë luftu me ato qizme të mira që unë ja u humble, kur nuk kanë mujtë me shku me morë në ashtjes pajisjet e dura. Që kjo është vlau i tre dëshmorve, që kjo është vlau i atyre që ne kanë sjellë që të liri që ne flasim tani. Po kur nuk u thirë në amën të UÇK-s? Po kur nuk ka përfitu në amën të UÇK-s? Që kjo djallë qëtë në ora 5 mëngjesit, edhe dej në ora 10 mbrëmjes punon. Punon edhe punën e ti, edhe punë private, për me a dalë, do më thonë, non kësaj situate, të cilën e kërkon familja ti. Ky ka punu jashtë, me pare të ti, që ka punu jashtë në Gjermani, ju ka blerë ma tim vlazë dhe ti. Që kjo me ndu Dervishaj. Dhe për këtë arsye, unë nuk i lëmë e mshit me në mu pse u do... Kësi farë ushtarakve që shesin men. Sepse ushtaraku i vërtet dhe komandant i vërtet është kjo djallë që e keni më fotë. Pikre. Që është shembulli, familje e heronjëve. Familjar i heronjëve. Mos flasim për tre vlazen, që i ka vonë për lirin që une të flasë lirëshëm të. Dhe mos të apranej hajnin dhe bashkëpunimin e njerëzve që kam pasur me sistemin e ndryshme. Po duhet mi pas parasysh edhe pjesën tjetër të familjes që e ka humbur bashkë me vllazit. Dikush ka qenë i fejuar, dikush i martuar, dikush ka pas besa edhe të tjera, mos t'i shprehim këto dhimbje. Sepse lëndime dhe dhimbje në ti djali, edhe unë mundohet me mja morë kur dhe që shëh, kur dhe që e takoj. Ky është djali i fshatit tim, që i një rrit e i mi eduku në një frymë. E si këtë djallë ka shumë të cilët nuk fituan asë njëherë në amën të vlazdiv dëshmorë edhe të vlazdiv UÇK për një me. UÇK-ja për një me i ka rranjet, sinë gjërishë pëtëm, mas familjes, jashari,
e Aradinaj, e disa familje të forta, është mesin aty në familje, që kjo familje. Që nuk ka vullë më të madhe të ushtrisë një nga e Kosovës, me pasetin dhe me çdo gjë të vlerës së madhe që e ka dhonë kjo djalë për këtë Kosovë. Me gjithë ata që e kanë bërë gjapën, me gjithë ata që e kanë bërë gjapën për këtë kliri që kemi në tani. Lavdi ju që ofë gjithëve. Lavdi të gjithë të rënë në altarin e lirisë, lavdi të gjithë atyre që luftuan dhe nuk morën asë zonë, që ne, unë dhe ty të flasmi shlirë dhe gjithë të leshikust, pra ndedhe nga një ashtë përshërë, kështë kuptuam, thot, në zhbetin nga lica kur nuk është kunder ushtrisë që imtore të Kosovë, këta e kam dëshmu, jam kunder njerëzve si kur jo, që nuk i doni, njerëz që pyqë, që ka keni bo për uqekën, e nuk pyqë, jo, në zhmedin. Ku kanë qenë për klube jugoslave këtu? Problemi që ndranë sepse une nuk e dho, nuk e dho ato të ndërshmin luftetar, familje që ka lonë për këtë Kosovë, për një që pretendon më konë dikushin këtë vend e më dohet më të bleme pare. Ata nuk e lojë ata njerëz. Dhe nuk e lonë me dominu antivlerën kundre i vlerës. Dhe nuk kom e dhe ju satë komymen. Janë që televizion. Po ku do që jam? Ku do që jam? E keni dëshmu, Lord, teleshikuzve pja thamë publikisht që jam nga themelimi. Kanë tentu njerëz, edhe më të fuqishëm e para. Kanë tentu edhe dirigjon, jo le e këta, jo mëse le e këta. Por Lord me mejtë e tjeni të bindër, përshka koreksis që kam me Lordin dhe teleshikuz, nuk duhet ja përmeni emrin. Lord me mejtë e ka zgjedhë teleshikuz, në zëmërgjërsis ose pasuris, dërsa nuk qëndron kesh, mirë po në aspektin që ka mujtë mu pasuru, nuk i ka leju pasi që ka thonë që këtë televizion o zëri mërgatës dhe është përcaktu. Pra ndaj edhe që mojmë dhe të respektojmë i nderuari Luartë dhe gjithmonë sukseset e juja, gjithmonë tam janë dhe sukseset tona nga se ju asë nuk kërkoni vetëm iniciativa të vetë dëgjuzve Isajt, Zylfijës dhe shumë tjerve. Nga njerë dhe shpesher konfrontohen që njerës, ata që kanë luftu dhe ata që kanë kontribu, është shmenduria më e madhe të flasë për vetin. Flasin tjerë, përshime për Daud Hakun, Shabanin, Musën, e shumë e shumë luftarë tje për mene, nga njerë dhe shpesher e qëtë atë kongën të bujarë visoqit, tre dëshmorë të uqës, e shumë gjëra tjera. Po, edhe qësë e dipse, sepse bujarë visoqit, është lau i arben visoqit, që një djali jashtëzakonshëm, që është dhonë dhe Hashim Thashit, që unë e kom respekt edhe për Hashim Thashin për gjithë punën që e ka bo për Kosovë, dhe familjen Visoqi, edhe për Arbenin që është luftetar, dhe që ka të gjë patriotike për arrijën e atë familje. E shumë familje tjera, që unë e përshëndes atë djalë, që është edhe njëri që nuk ka përfitu sa të që ka pas mikun dhe vlajnë e shoqës nuk ka përfitu nga sistemi. Nuk ka përfitu kur gjon nga pushteti, sepse o djallë për 700 qefe. Prandaj, sepse është djallë i mirë dhe e ka dhonë lanë për këtë liri, bujarin, djallë me gjatë një omë. Që dhaj, e dhaj kishim pas qef më konë si na, pa i kalon këjtë anash dhe u shku në luftë. Prandaj nuk është të ndersh me disa njerës që thirën gjë se pëmbrojnë Hashim Thashit, që që është Edvin Kristash Palaqo që erë me helikopter dhe ka pas mundësi shumë herë të reagon zbashku me Baton Stanishiqin dhe tjerë. Këtu është esenca që vërtet njerës pe duke mundur që të rështohen e emër të UÇK-së, mi po është ajo thonja që vërtet Luard Mehmeta i në qmën ton mënyrën pas kropull ata njerës që gjoja shqitën që e mbrojnë ushtrinë shqimtarë të Kosovës. Herre, për këtë arsye, Luard Mehmeti nuk ju lëshëm pe hojna e hajdut ven këtë ven. Nuk ju lëshëm pe krejtë regullat këmi fy kun drejtë kësaj nëse edhe gjobitna do më dhonë nuk këmë lëshu pe kun e njerësve kesh përderus të këti vendi. Nuk këmë vesh kuzdi. Vesh ku zdi, edhe ku s'ma kap dhe më dhonë verifikimi për me dita që ashtu. E keni përkrojen e njerëzve të mirë dhe të vëllnetit mirë, dhe saj përket asoj, kjo është saj përket më duket i patve një 2-3 në pytje, Luard, për Halil Matoshi, për më duket
Për duriqin të shka. Po, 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 po. Mënohet Budanol djelin e Lemo Buken, ka thënë diçka të tillë. Po, po, është mirë që Halil Matoshi si gazetar që është, i thot vetit gazetar e këshiltar, të reagon s'paku ta ketë një shkrim kuro dita e gazetar për gazetar kolegë të Evror, Bardoj Lajetin, e shumë gazetar tjerë, Gjemal Mustafën e Nëver, Malokun e shumë tjerë. Mirë po, ta mbrosh, visa Arduricin, që në televizion duhet opinionit t'ju thuhet, ta mbron Veçar Duriqin, i cili në emision hyn policinë e Kosovës, derisa thot që policia e Kosovës është nivelin më të ulët në Ballkan. I del këti Branislav, ai serbit analisti që është, thot, jo, të me anën, e hyn policinë e Kosovës është më e dobta në rajon. Sa për këtë statistika, policia Kosovës është më e pasueshme në Ballkan, ani pse aty këtu ka djerë. Për shka e fynë nga vetë fakti që Visar Durici ka bo një shkelin komunikacion, normal që e lynë policia e Kosovës, e prandaj që është më e dopta, që unë e kom shkelë ligjin, andaj ishte, të ishte gazetar, do të ishte aj po Visar Duricin, qytetar të Republikës Kosovës, e njohen shumë mirë, me 7 gosht 2021, tri herë ka një qilësohë pa që banë pazar për lajme, kështu që është koha e shmuar të mirët me këtë njeri, e keni aty për pazar i lajme, tri herë ka një qilësohë pa me shkrujt komente, që shë dhe rizhët. Kështu që kjo saj për këtë asaj dhe ju kujtohet shumë mirë, për du me potencu nga vetë fakti që me 4 gosht 2015, Kryeministri Ramush Haradinaj, thot, ju falenderoj që ma keni shtru të pi në kush, kur jam këthy për e hagës, po në nuk kam dëshirë as kujtë që shtruat, ata di që Isa Mustafa ka me ta shtru. Dullën fjallë të Ramushit, do me thonën, që e ka di se këta njës, këta argat, këta antikomtar, nërësht nuk mund të qush, antikomtar kanë bënë gjitha gjërat në dëmë të Kosovës. I keni fotografi 2013, 2015, gjoja ma e të mërshme, na e kemi kapë fëmijënja, që fëmijët në botën e civilizuar mbrohet profili për shkak që a e mundet më konë mjekë akademik, dhe ja shesmi dashqishit. E këta e ka bënë ministrat në kohë Republikës Kosovës. E zjatën pak muhabetin, falendeshë. Po, une ju falenderit juve, po nuk po zhërte kur ti përmenç njerës që kanë dhënë dhe sakrifiku dhe na flasim lërshëm që ishte... Po ju thëmë sinqertë se edhe vetë kom nevoj me i përmenë sepse më bëjën nga brëndësia shpirtërore edhe mos mi harru kur ata njerës që kanë dhënë shokën për njërë. Une e di shpesh herë luar se si emocionalisht ndijeni kur dikosh mundohet ta merë t'i parën dhe të që asë për mbronë ushtrinë shqimtare, e di se si reagonin. Nga njëherë, une nuk i kuptoj Abdiziku, Memli Krasnici që shkuën në Amerikë, a biseduën, a kërkuën gjenosit, po jo, të dënohet gjenositi sërbë, a kërkuën dhe një investim, ata shkuën me vetë minë qëllim të rëzu, për me rëzu, na jetë një neve kompetensat, në do të nënshkrymë asociacionit. Kë ishte një hetë trek i shtetet bashkurët Amerikës, që gjithë në vazhdim do të shini që qeveria demokratike e shtetet bashkurët Amerikës nuk i rizon institucionet e popullet, që ata mësë mirëti e ka përjetua nga banditet kapitolin e shtetet bashkurët Amerikës që deshtën të apushtu, e shtetet bashkurët nuk është Mo Greneli, po është Bajdeni administrator, kryetari Amerikës, respekt i nderuar të gjithë janë përshëndetur dhe gjithë bu... Fandeshëm, une edhe shumë motra dhe nona tona. Fandeshëm, miru të kofshim, në gjithëm nga licën e kishim drejt për drejt, për të kaluar edhe të ndonje linje tjetër, ora 12:15 minuta, e ndërka që regjia në bënd me dje se do të cilim edhe një telefonat në këtë kohë që ka shumë të tjera që po presin. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush pa qitet, mirë se erdhe? Dëstanë nga Zvitra. Hajde dëstanë, po si e mërë burë?
Që mirë falënderit, ju a jeni mirë? Ne jemi shumë bukur dhe stanë. Dhe shtarë mu inkadrun që tu mua vetin që jeni të e bosë që të për punë të luftës u që kësë. Edhe unë jam një antari tre dëshmurë, babën dëshmurë dhe dy vlazit dëshmurë. Plus një vla kam bjetu tri plavi ka gjatë luftës. Po? Po vetëm një dhe shtarë mu pytë. Gjithë të fymje, gjithë të shamje. Po, nëse mund është veç më pytje, me dalë të lutë në shumë, sepse nuk kemi ko për me unalë të pjesë tjera. Vetëm pytje, në deli. Po, për... Unë veç një po thamë për... Cili është mendimi juaj, cili është mendimi juaj, rrëth një deklarate të cilën e ka dhënë Hakia Bazi, deputet nga Lëvizja Vetëvendosje për kreet e UÇK-së? Po, unë e vesë një po thënë si UÇK-ja ka qenë numër shumë i vogël. Në muj me thasë 10% s'kanë qenë. E këta sot që ka vënë që ka gjujnë gurë më një UÇK-ën, që ka mundohen me sha, një është në shqiptari në sha, në fy, pa fakte, pa argumente, pa asë një të vërtet, vetëm se është okonë në UÇK-ë, e kanë bo, kanë vjedhë, kanë bo kështyrë. Po jashtë i qënë një sot që ka janë të bo vëvendurëse për shamë. Vetë vendohet se e në të vjedhë ministrët e vendohet sa për mujë në të vjedhë. Për shumë, rrasë ki konkret, Libur Nalio. E blenë shtëpinë të marigohë në rezidenë, sa të nuk e di se akumbe para të vjedhë. Pjesë tjetër është aja, indërum, pjesë tjetër është aja, ditë e blenë e shtëpinë, edhe ato li t'ja kërko dikush tjetër, si jemi na agencion kunder korupcion këtu, asë nuk jemi gjukatë, na jemi duke u mundu që t'ja vapi mendimit e juja rrëth një deklarate të një njëri u publik, si kurse në këtë rrasë që është deputetin nga rrëth të legisës në vendosje. Nuk jenë hojna, nuk jenë hojna, që ta kanë bujlirin sot, që ta jenë në hojë të mbrojtë, Kosovën e të mbrojtë. Kushë të thonë për që jenë hojna, po na dhe që tash jemi të folë për namin e ty në mërë vla. Për nami ty në e kanë bënë ata në luftë, nami në të bënë në hoga ta jenë... Që ashtu jemi të thonë, edhe na jemi të thonë që shtu në qitë pitë, pse pëndodhë kja, dhe pse, si kur hipoteza është kja, si kur zëtri thashi, te ishte i dyshim dhe këtë pjesë, a jasë njëherë zdo të afërmën të gjukatën speciale, zdo të votante. Ate pse ndodhën atje, kush i dërglaj atje? Ja ka lypë ndërkëmëtar me fërmu gjukatë, se kanë fërmu me dëshirë. Pa. Edhe këta që kanë bërë drejtë për Kosovë nuk kanë mujtë me i bëve se kanë pasë që vetë nuk kanë nukë ndërkëmëtar. Asa Albini se lënë, asa Albini se nuk ka me shty për targa. A e shty, ti s'ka qare pa e shty. Dhe ishti s'ka qare. Ja imponojnë ndërkëmëtarët. Nuk o kemë me dëshirën e Kosovarë, që kur do që t'jenë në pështetë. O Albini o thotë që kur do që t'jenë. Ashtë problemi si njerës në kuptet, unë në kuptet që fa më lefi, që fa euforie, shqiptari kundra shqiptarit, deri kur kështu nga kështu, deri kur. Pa, mirë. Se nuk shuan me forë një herë mirë, një fjallët mirë, po vetëm u rejtje, për qamje, këtë të jënë të bërë, të jënë dëndë shqiptari në shku gjitha. Kushi ka siel të përqarje, jam politikanët, deputetët, apo kanë orë nga jashtë? Këto i ka bëvet vendose që ka orë me ka ustrajshme në pështetë. Ja është që një thëtë që ka të bo vetë vendosja për shambët, që fa e më të bo për Kosovën. Asë një projekt, asë një budget, së shtu të jo është të mojtë parët në bëngë. Kjo është humbje e tre fishtë. Pa, ju me ndoni që vetë vendosje kanë bjellë këtë gjuën e të cilin njerëzit po përlanë me zveti, politikanët, Këto më falni, në ashtë një kritik dvogl me janë o ju e si moderator. Po, hajde, bre, se unë e kom qef më më kritiku. Ate më falë, pa kesh kuptim, ate një moderator, jeni korekt, sanë jeni shumë korekt. Apo ndësene, kur njerëzit shojnë, fynë, në bëllet në telefonin. Në bëllet telefonin, lu të mos i lendit të përshqyma me këto shojnë, në shqiptari me shqiptarë, se marë për gjithë. Destan, ju këmë të regu prej fillimit. Ja, ne jemi televizion i lokalizuar që e shikojnë këtë bota. Une këmë identifiku me një amën komunës time që jetoj, që jëmë shumë krenuar që jetoj në komunën e Ibrahim Rugovës, Selman Gadris, e shumë patriotve të cilët kanë janë dalër nga kja komunë. Pashtu o trimal e trindeshal të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Une nuk këmë pru këtu akademik, as politikanë, asë njërës që janë në analistikën ditore politike.
Unë ja vëmë hap mikrofonin juve, qytetarë, që e përbeni pjesën më të madhe dhe të rëndësishme të kombit tonë dhe shtetit tonë. Ju mundi me keq përdor këtë pjesë sepse jeni drejt për drejt. Por, unë ja vëmë hap mundësinë për më folë marë e mirë, e mi kritiku, sepse ne kemi gabime edhe vetë personale. Edhe vetën që tash një mjanis, do më donë me ullëm duja gjoj s'di sa gabime. Po do mi gjetë disa gabimet e cilat jenë përmirësushme, si kritik pozitive, jo kritik i nati, tendence, sepse Lumiri është i joni, Albini është i joni, Ramushi është i joni, ai tjetri është i joni, ai tjetri është i joni. Në komën e dëmë, kur zhone se Lumira Bizhiku vjen kryeministër dhe mu ma ndërton jetën e mirë, dhe fëmijëve të mi ja u siguron të ardhmen e mirë. Po çfarë, falë. Unë kam të lashe për me mujtë që të gjuhën, mësë më pasi natë me zveti politikanët, ata të cilët ne i kemi sy të drejtuar këta, të cilët mund të bëjnë zgjidhje, mund të japin komoditet, dhe mund të në japin siguri që jetojmë në vendin tonë, Kosovën tonë. Albini po hakmerë gjithkun. Pa. Jashtë një për shembull komunën e Dranosit, Feronikli, ka qenë 2.000 punëtor pa punë. Nuk kanë gjendën 10 milion të mjavon për rrymë, a veri i pagun 14 milion rrymë sërve. A kjo është i noti, për s'ka tjetër? Drenica si me kone tjetër shteti. A si ka interesu për 2.000 punëtorë, a kanë të kredia, a kanë buka, s'kanë buka, s'ka interesu, pa punë. Kjo është i noti, si të problemi? Pse po bojnë qëtoj notën me zveti? Nuk e ti pse vi bojnë i notët. Pa morë pas ty, kur do që ti e njëmë shqiptarë. Duhet mu afru, jo mi urejta, vishë që ke po gjuhën e arvinin që është në kuvenë. Në lidhje në kërkohë, i ato si dhe sanë i bo. Falenderoj shumë për telefonatën, dësta një ditë e mbarë për ju. Tungdum, ishi me Destanin, dikush për më thëtë që ishte edhe Lumira Bizhiku duke na shiku, e përshëndesim liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, që është në Amerikë dhe thot marrëdhëniet e përhershme dhe speciale me SBA-t. Lumiri në Amerikë promovon fuqishëm misionin fillestar për liri dhe pavarësi te Ibrahim Rugoves. Kështu ka thënë pra një shkrim i cili sigurisht gjindet në faqen e Facebookut të Istogu Channel. Miqtë të dashur, pra është krenari që ne të kemi lider të edukuar, lider të cilët edhe prezentojnë atë që ne e dëshirojmë si popull, kudo që shkojnë. Bravo Lumirit. Alo, përshëndetje. Edhe ma bravo që e shikojnë pak televizionin tonë. Kalzoj Lumirit o këtu një stokë ty në Patriot Auto, të ledekes, dhe Patriot Auto. Që si kishe valonë asë foto modal. Që si kishe valonë asë foto modal me ta në fotografi. Në Gjermani. Se asë ti nuk i do njerëzit që ta majnë anën kur ti nështë aje për kritikë, ose ledekes, ose njerëzit që qeverisin dhe janë në logon e ledekes. Pra, Lumir, je frajer, djallë. Edhe ki ide shumë mira. Bravo. Shkojmë të... Linja Ravës. Alo, mirë se erdhe. Mirë dita, përshëndetje prej Podujeves, Shaboni. Shaboni, Shaban Bullizi, apo? Shaban Haziri. A, vëllova, unë të menua i shpejtim Bullizi, mësë rrasisht. Qa harrova? Ja. Shaban, e dita po pak hajgore. Si e? Mirë kje, po shpejtim Bullizim e ka votua. A ki votua o ti, do më dhonë më s'ke ti, a i këtu u për pak. E, mas e dhe Shaban Bullizim po po të regoj që e ka votua se e ka po të asyvishne. Po, e ka pas studio njëri shumë i edukuar, një njëri shumë i mirë që më galon për shtypje. A i edhe zënën e lezaj, pra 2-2 djemë birë, a i bën gash i lëdhe kësë ka qenë ngu. Ka qenë Gjavet Regja, i zëvëndës ministri i arsimit kohën e pushtetit. Gjavet Regja, që është dhe jo, i njani që më Ramushi. Edhe kanë qenë kajto, edhe të PDKS pas ka qenë. Kush? Hisen Mecaj, po komandanti. Hisen Berisha, po sa komandonta. Nasër Shatri. Por ata këna zhje, sa është doktori shkenë, nuk është një... Amatere që ka kjo fakultetin me dëgjeshme ose me intervenime. E këna gjithë personin adekuat... Shaban, cili është mendimi juaj? Pse ju mendoni dhe qka ju mendoni në baza saj që ka thonë?
Kush ka thonë se unë nuk kesh unë rrjedhë aty, isha përru, po hina në telefonë në rrëtë majë rrjedhë. Hakia Bazi, deputet televizës vetëvendosi, ka folur për ish presidentin, tha që për cilin ka thënë se ai është në Hagë për arsyet e tjera e jo për të gjykuar krimet e pas luftës në Kosovë. Mendimi im është se ai është mendimi edhe i Hakiu, po mendimi im është të talon të vërtetoj gjykata, të rezultatin gjykata, nëse ka gabime, ose pa bo gabime, a duhet të përgjigjet dhe asaj. Nëse nuk ka bërë gabime, duhet të lirohet. Por, mendimi im është personal, që ai person nuk deri një llosur, deri poster, se ka qenë në hëtkinë vë qëtës, e në donë një llosur, naj, për një llosur të gjithë. Kështu që mendimi im është që nëse ka qenë fajtor, që shtë të publit e bojt në shëndet. Pa, nëse është fajtor, nëse gjindet fajtor, pa e sigurtisht e fajtoraj nuk do ta voton të gjykatën speciale. E atë e në dime tina, ta shumë, une nuk jëmë një farë psikologu që ta lërsej në dime në tina, se me lërsej në dime në tina, i do në konë me bëdë shumë analista për me orë në qëllën të fakur, ose me dërsej në fëtë shumë njërës po thejnë, ta shumë e vëtë e në di, që e ka mendua që me vëtuat gjykatë e vetë mësme shkuet. Por, mas kjesë e është që në apu grupën djekunaj ka dhonë publik shumë herë djenë vetë. E ta është mendimet nuk mujë me i lesu ashtë detoje, se si që të ti, nuk kena mendime akademike, kutatime, për një mendim të si të përfaqësuar. Po, atëherë falenderoj shumë Shaban për telefonatën. Falenderoj edhe për jush, falenderoj edhe për jush, e më dëgjoj shumë për mirë e për falenderoj shumë, shumë falenderoj. Ishim pra me Shabanin nga Podujeva. Nga Podujeva e lavdishme. Shkojmë te ndonje linje tjetër, telefonike, drejt për drejt. Ora 12:30. Mirë se erdhe, përshëndetje. Po, mirë se gjeta, Luart. Haxhi Kasniqi, si je burr? Mirë, Luart. Si ma ki qefin sot, ata ka prish kush disponimin, ajo? Jo, bëse më dollë halo për derë, kom flajt pak ma gatë. A, pas kem rri? Po, kom rri, pra. Mirë se kjo armër e vlajt, ashtën. Po, mirë se kem gjithë. A e një mirë, asa e kini hodhë. Mirë se kjo armër, njerë po të thëmë. Po, mirë se ju kem gjithë. Qka do më na folë për këtë pjesën mësë përsëritëm, të komentimit të drejtanishëm? E, unë nëse kom nuk komentimit të drejtanishëm, se mund këtu nuk ma... Hakia Bazi, deputet e Levizës vetëvendosje, ka folur diçka për ish presidentin Hashim Thashi, për cilin tha se a është e hakë për arsyet e tjera, jo për krimet e pas luftës që do duhet të përgjigjej në Kosovë. Faktikisht, pse është në hakë? Çfarë krime u bëhet fjalë tu që ka bërë që këra që duhet ti pastroj Hashim Thashi dhe të tjere të cilët janë pranë dhomave të specializuara në hakë? Hakia Bazi, une dëshojnë Hakia Bazin si është ndër matë pagum të bijas serbe në parlamentin e Kosovës. Hakia Bazi është personi që është fotografu aty ku strategjin ushtarake, luftarake dhe të përdetshme për shtetin e Serbis e bojnë generalt serb 30 vjetër. Aty ku hartat përgaditën për të ardhmen, aty është pa Hakia Bazi. Ai i delegumi Kosovës, po asë jam e rikës aty në kokonë. Qështë u bo Hakia Bazi mu gjithë në të pikë aty. Ai erdhë sikur një fluturake, erdhë në parlamentin e Kosovës dhe në devizin vetë vendosje, me të cilin tash, ndoshta është frytzua sa ka pas nevoj, kryeministri, edhe tash ka njës paka shumë me lujt me ta, së ku një limon një shtryllën. Ato së mbojnë për shtypje, kur gjohë se ato për shka kë, po aludën, edhe për cilës anë vjen Hakia Bazi, më thonë drejten, ata kanë tentu aty me bon, se së ku Hakia Bazi fatkesisht, nuk o vetëm, ka plët Hakia Bazi atjerë,
Po me tjera am, na po me idet njëjt, edhe me qëllim të njëjt. Edhe në parlamentin e Kosovës, po fatkesisht edhe në udhëheqjet e Kosovës. Mu këto, takja bazit, kjo dalë ma publik se tjert, po në prapavi i ka dhe tjert, ndoshta kjo kon arsyja për mu mbulu tjert, për me qitë këtanë si paka shumë, jashtë radhëve të rënditjes të levizës vendendosje, ka mundësi edhe ajo, mirë po, pa dhe tashtë shohim njëherë dëshmitarët e gjallë që kanë më shku për Kosovë atje, cilët besoj që edhe mendoj ashtu që ata mendojnë që nuk kanë mu ditë kur, po kanë mu ditë, e kanë mu pa, e kanë mu zbulu krejt kush janë ata që kanë rajt, e rajnë, e do të rajnë, deri sa një ditë do t'i përfundoj karjera e kriju me më rranë. Pa. Mirë, falenderoj shumë Haxhi Kastiqis, po të mbojmë kohë më shumë, sepse... Falenderoj edhe për juve për mundësinë e shihem kësmet. Hajde mirë, se vjen, falenderoj shumë. Ishim me Haxhën nga Austria që ka ardhur, sigurisht që ti festoj edhe këto ditët e nëntorit në Kosovë, sepse kemë patriot. E ndërka që ne pa humbur kohë, do të kalojmë edhe të kë linja e radhës telefonike. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Fadili nga Zvicra. Fadil, mirë se erdhe. Kemi folur ndonjëherë me zveti apo për herë të parë? Për herë dytë. Për herë dytë. Që e keni punë Zvicra, ka jo borë vloa jo atje? Jo, jo, e shqipë bjerë. Së është ko e vrantë. E vrantë, si këtu. Këtu po parajmohet, fillim jave të ketë edhe borë. Ishala jo, zbot ftof se në qërodit krejt njeve këtu. Jo, mërë, bora është se një mirë, i hek disa gripe. Po, bre vlo, i hek gripet, po nalë të rryma, s'kemi dru, s'kemi fukrelak, vlo, Kosova. Jo, mërë, se mirë kemi, mirë keni sene, Kosova. Po, në mira, ti përgjikon për i pej vetës, ti kemi irë, thojnë një titun të si beson. Jo, bre, nuk është. Fadil, prej ka kje prej Kosova? Jëmë prej Lipjanit. Prej Lipjanit. Qka do me folë për pytjen? E ke dëgju pak programin dhe në këtë kohë sa po flasim mundi? Po, po tash u kyqa, se isha më vallë punë, po u kyqa më pauz pak, e në dëgjua pak. Po edhe njerë nëse banu ma përserit pytjen në shkun mirë. Po, e kemi një reagim të deputetit televizijës vëdëndosje, Haki Abazi, që një ka folër diqka për ish presidentin Thaçi, i cili pra thotë se ai është në hagë për arsyet e tjera, sepse për krimet e pas luftës që do duhet të përgjigjej, ai të njëjtën gjë duhet ta bëjë në Kosovë. Për çfarë krime u bëhet fjalë? Çka mendoni ju në momentin e parë kur dëgjoni se Hashim Thaçi dhe krerët e UÇK-s gjenden në hagë? Pse ndodh kjo? Unë gjithmonë mundona me morë një përgjigje për këtë punë, po kur sari do të marrë? Së zdi as vetë, ashtë politike, ashtë për ndonjë natyrë tjetër, apo si ju e me ndonjë gjithë këtë farë pjese? Po, krerët e ushtri shlimtarët Kosovës që gjinden në Hagë, ata gjinden në Hagë pikrisht politikisht, nga Serbia. Se ushtria shlimtarë e Kosovës nuk ka bo krime. Ushtria shtimtare e Kosovës ka mbrojt popullatën, ka mbrojt pragën e shpijes, edhe smuj me qujt që ka bo krime. Nuk di që ka vrat civil. Ka masakru. Ata vetëmin që të sen që e kam pas me një pushk, e kam mbrojt poplin e vetë, i kan strehu, i kan njëk nga ku ka mujtë me ndodhë edhe ma shumë masakra, po falë ushtrisht shtimtarët Kosovës, që i kam brojt poplin. E kam fjallën për gjatë luftës, se onë gjatë luftës kom qenë vetën Kosovë. Mirë po, ushtria shtimtarët Kosovës në duhet të mburëmi me ushtrija shtimtarët Kosovës. Onë nuk po
kam dëshirë se Ushtria Shtrimtare e Kosovës nuk i takon asnjë partie. Ushtria Shtrimtare e Kosovës i takon poplit. Popli u kon Ushtri Shtrimtare e Kosovës. Kurse ata njerëz që fol shqip që kanë fol, edhe ata do të thonë me ta se edhe në atë kohë, edhe në këtë kohë, po në atë kohë ka pas edhe njerëzi me prapavi, me që kanë bashkëpunu me Serbien. Ata, da me thonë, ata publi ka denu, edhe ata dëshmitar, nuk di se çfarë dëshmitar ka atje për me dëshmu për atë për krerët e Ushtrisë Shtrimtare të Kosovës, se ata kanë qenë në kohë simbol i joni, na e kanë ka pushk, edhe kanë dalë na për male, kanë sakrifiku, edhe na jemi sa të folë tyre. Ata jemi, e kemi një pavarësi, e kemi një liri, se njerëzit ta shtrit po folin, da nuk kanë qenë të lindur heq, da janë konë matë vëgjër, 5-6 vjetë nuk i mojnë mena për sene, por gjenerata ime na kemi hek, kemi, pas gjenerata ime, da me thonë, rinien e ka kalu në rëror për rien sërbe, që ka tare. Pa. Se jemi tutë kër e kemi po një policë. Se gjithë me mendje se do t'na ra, do t'na përgoz, nuk kemi konë tjeshtë lirë, nuk kemi konë të lirë edhe në shkollë me shkollë privatit, në për shtëpia, nuk kemi konë të lirë, me tuta kemi shku, e ta me thonë, ka ra Ushtria Shtrimtare e Kosovës, edhe na jemi që lirun, por mos mi harru edhe levizje tjera që kanë qenë, sikur Ibrahim Rëgova, aja e ka boni, aja e ka, si me thonë, e ka njëftu botën se ku është Kosova, e shka është të jekë popliti. Edhe fali, edhe atikna gjitha ta që kanë kontribu për të miren e Kosovës. Jam unë personalisht e fam jemi mirë njës. Për krime tash mund daloj, tash u botë si po dhojnë tatë, liria të folnit, po talim po folim, po dëshmi duhet me pas kur të kërim, a u tanë, unë nuk ti që ka pas krime. Po dhe këto rjenin bazë edhe përgjigje nga gjykata speciale i ndëruar për këtë farë pjese. Pra edhe njerëzit kryojnë kontradikta, kryojnë perceptime edhe të gabura ndonjerë, po prapë se prapë ne na falet si qytetarë, që ka do të që thonë? Po nuk ju falet atyne që kanë përgjithësi dhe janë kompetent. Ashtu është, me ty jam i nderuar, ata që kanë përgjithësi edhe kanë petkjon e deputetit, e me dalë vetëm të folin e të bona një ftyrë publike, da me thonë, unë nuk pajtohëm, apo kuptan, i nderuar, më nështë pak du me dalë edhe pejtemes, se unë ndëgjoj me shumë qef, apërtojnë edhe jeni më ndërator shumë një shkëqyshëm, se në po unë e vrejtje nuk kam, absolut, po njerëzit duhet të mësumi ne të gjithë, e kam fjallën, mos të kritikojmë, po ma shemëll, Hashimin, ose Albinin, ose Ramushin, jemi anojmë ka një parti, e kritikojmë, edhe në fund të dojmë, hej, pse pilenti ata me full kundër Hashimit, ose kundër Albinit, atërë ti vetë po shonë, edhe në fund të dhu ju më smashoj mu ato që unë e dua, a është kja në kontradikti shumë mirë edhe pjavdu njerëzve se kjo është një emision live, ti falla, unë nuk mu i më të mësu ty, ta shka me full ti, ose unë nuk mund mja në alkojë në askujt se qka folë, a i folë se cilë e mërë përgjësien në vete, a u tanë. Sakt, Padil, e pas ke kuptu shumë mirë ato që unë e thëmë. Unë gjithmonë e lypi mendimin e qytetarve, jo të politikanëve akademikve këtu,
Po, thjesht me shfrytzu për mirë mikrofonin, se... Falënderoj shumë i nderuar për mundësinë për me folën e zdu t'ju marrë koha shumë edhe tjerët ju Loren. Falënderoj shumë. Ju përshëndes, miru ndëgjofshëm. Miru takofshim në programe tjera. Ishim me Fadilin nga Zvistra, a do të shkojmë me një dy linja telefonike, apo sa të thotë regjia, në këtë kohë ku jemi drejt për drejt. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se jemi. Mirë dita. Mirë dita. Përshëndetje. Kush paraqitet? Përshëndetje juve edhe gjithë popullit shqiptar kosht. Falënderoj shumë. Kush lajmërohet? Edhe diasporën mas tepërmi përshëndes. Falënderoj shumë. Çka do më na fol për pyetje? Na lazonin televizor, dëgjojmë vetëm me telefon sepse na krijon pengesa. Po po po, unë pak nuk ndëgjoj se jom i dëm pi. Hajtë se ma mirë, mos më një mirë, heç besa. Ase, apo një një i mirë? Une pat një pa, i kom më nges pak vesht. A i ki të vogël, a nuk din? E, tash biseda ku ke, tash spjegom atë unë me një lidhje. Po, në lidhje jemi ne, qka me ndëm ti, pse jom kërë të UQK-s, në dhomat e specializuar, duke UQK-uar atje, sepse akip a bazi për thot, për ishë presidentin të tha që se është e akë për asyjët e tjera, jo për krimit e bashkë luftës që të duhet të përgjigjej organeve kosovare këtu, në vendin dojnë. Po... Po... Nuk për një në heqë. Nja për një në balova. Po, tja për një në të po. E, më tha që e të tjertë ata din vetë. Popli shqiptarë nuk duhet mi etiketua pse shka kanë bo ata, gjukata është, prokuroria është, ata jopën përgjegje. Po, a mendoni ju që lufta e ushtrisë lindore e Kosovës ka qenë e pastër, ka qenë luft sublime për njëri, pavarësi, demokraci, për luft për shtep në dërtirë me shumë qka tjetër? Lufta e ushtrisë. Po, lufta e ushtrisë lindore ka qenë luft e pasër, luft e mirë, e aty udhecat e tyne e din ma mirë, edhe udhecat që kanë shkua tje, ata në të përgjigjen për veti. Pa, të falemderit shumë një ditë të mbarë për ty dhe të jetof gjatë. Falemderit shumë. Tungum. Falemderit e për ti, të fala. Shumë falemderit, të fala dhe ti, atje kërë shqiptarëve ju bënë. Kalojmë, regjia, a kemi edhe linja tjera, apo si e kemi? Si do? Linja sa të doni, mendime sa të doni. RTK-s i zvoglohet dukshëm buxheti. Për 2.2 milion euro, Albin Kurti ja shkurton buxhetin RTK-s, që është shifra më vogël në 10 vitet e fundit për televizionin publik. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Naimi. Hajde na im arsë si dingë arsë. Si e ne? Si një, jemi mirë. Ne e mirë jemi shumë, po ju? Mirë po galoj, mirë po galoj, mu knaqëm si në Zvicër. Pa në Zvicër po u knaqë, a pe keni ftoft, a? Ftoft, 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 ftoft. Djerësa me të përshëndet, për programin, edhe djerësa me dhonë mendimin tim. Hajde dhe na im. Mendimin, pej si ka ardhë, vetë vendosë janë pushtet, Kosovës, vështë flakën i e kashtinë. Po, përqarje, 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 jo që ndo, përqarje, urejtje, i ka mbi 50% votel, kloni pronto, hejnat, rruganat, thajat thash, vazhdo punove. Jo vish me të shane, me të thone, me të thasha. Ky ko gjitha, ko shtetin dorë, ko policin dorë, ko presidentin dorë, krye parlamentarin dorë, gjitha i ka veç akuzan, veç akuzan, veç akuzan, kur gjo nuk bëpër. Unë nuk e di, pej sigarën për shtetë, që ka bëti shka mija.
nuk e di çka ka bë për Kosovën mirë, më të vërtet. Po çudit na më dosi pini çka ka bë mirë diçka për Kosovën. Çka boni? 2008 në shpall pavarësia e Kosovës. Në administratë Tulmikit, do më thonë, Kosova kone e rafshune 19%, kanë bo që kanë bo, kanë di që kanë dit, nëse ka vjedh, nëse ka myt, o gjugje, o drejtësia, jo në policia të meret me ta jo vetëm, me thona, më tha, më boni, më shajti, më qiti, më vjedhe, myti, vetëm me tha filoni, tha tjeti, tha tjeti, ku gjo konkrete jo? Pa. Ku gjo konkrete? Pëso ku gjo konkrete? Në firën, për në ndritër, e bëni nga pëmë, bëni dishka të thirë në birohë, thët, e bëni këto, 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 dhe të e argumentin qëtë për punë. Po në Kosovë, ku gjo? Vetëm fjallë, vetëm fjallë. Po, rejse mu, popli, e din ma vijinë, nështë e votojnë a Petrish, ben njësë më mërë. Jo, jo, s'ka zjedhe vla, se i ka krahu jeri, i ka qitë, ko qëmë përshim. Sot ju anë e me më përshedhe. Del hakja bazi në për studio, në shona tonë, në shonë tonë, në shona tonë, s'mu në me folë me juve. Halo se ku më nejë kriminisi në Kosovë që i ka do një studio, me folë, me sëqeru, vetëm si njërë arogante. Unë jam edhe të sje. Unë jam i fortë dhe ti më shëllë të sje, ku gjo, ti e hajnë, ti e si, vetëm shpifje. Po, nejse mu. Ju përshëndes, faleminderit shumë që më dhatë mundësinë mu inkuadru. Faleminderit shumë, tung tung, ishim me Naimin, apo, Naimin, edhe kjo ka mendimin e ti, sikur se çdo tjetër që ka mendimin për çdo pyetje që kemi. Alo, përshëndet, e mirë se erdhe, kujt i themi? Alo. Oho, patriot, ku je, në gjumë ke qenë drejt tani? Qfar patriot, Luard, o Luard, vesh diçka du me treguje. Bi 2300 herë kam thirë, edhe një herë. Bi 2300 herë me që telefon. Me qëta dy telefonat. Kurse, lidhe në ku marën bi 10 herë. Nëse, ju e një televizion privat. Regjia sot është e PDK-s, nuk ke qojnë telefonin për ty. A dhe dolmi të tema kështu, a kja bozi? A kja bozi, a deklaratën që ka dhonë, edhe unë edhe ti për zona rranë. Rranë për zona, së është i vetë vendohësjes. Pa hajde ti kam zhej 3-4 figura që bota i nje të që kësë, komandanta. I meri thëtë, ashen thaci e dinë, për të gjitha vrasjet që kanë dohë, gjatë luftës edhe mas luftës, i meri, komandant jo që kësë, Jakub Krasni që kështu ka thonë, ashtë më tha që Kadri Veseli kanë qenë në armisi me familin Jasharaj, nëse nuk ta kom qitë në messenger, nëse nuk beson të qesu në këto dokumente. Naim miftari thëtë, Hashim Thaqi e ka vra Behadin Halaqin me dur të lidhuna para syve të me. Gani gesë, gani jenë pelona që është 7 vlazni Belagji. Edhe njëherë, që ka thoni meri, Jakub Krasniqi, Naim Miftari, nesët kujtohet Luard, ishte një manifestim apo një përvjetor i madhë. Të gjitha partit ishin prezente dikun për jasa, a i të bëm ishte, kështu, maj mrami erdhë aty në të bëm, Rifat Jashari, edhe kret u qunë komë, e prisin, do më thonë, me durë të rëkite, kurse, Rifat Jashari me të dy durët i përshëndetke, edhe kër ka ardhë aty në drejtim të Hashimit, po rrasë marë nga të Hashimit, Hashim u qunë komë me dy durët me përqafuëm, ja këthej shpinën Rifat Jashari, edhe shkoj ma larga që te Albin Kurti, Albinin e përqafoj me të dy durët. Këtu është diçka një gjak që ka tim, nalt, po është ka edhe flak, edhe prush. Pra, historia shqiptare do të denon Hashimin, a nëse denohet Hashimin, gjyshin e Hagës, këtëve në behije, nëse ka bo krimet,
që mas dëshitarve të cilët jenë gjallë, nëse ka dëshmi që ka bo hajni, Hashimi ka pak 700 vjetë dënim në gjyqin e Kosovës, jo në gjyqin e Hagës, apo ju përshëndeti. Fandej shumë, Shukri, miru të agofshim. Ishim me Shukin, pas ka prit linje, edhe linjën e fundit ma merë në regjia, përshëndet. Kja është e fundit. Alo, përshëndetje. Zëshirin, nërë. Zëshirin. Jemi duke pritur edhe telefonatën e fundit që është në dorën e regjisë të vendosë se këndë. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Zëshirfeta, i si e? Po, po, mirë, fanderit, po ju. Ne shumë bukur, edhe më dalga dalë, edhe më drejtë e këfundi për sëtë. A, në gjdo fillim e ka dhe më barim. Po, nuk janë të leta, tre orë të tëra, me kom bashkë, me komuniku, me diskutu. Sigurisht nuk është letë edhe kur ke dëban me shumë rrëjma politike që vetëm të shqiptarë din më konë qashë shumë të ndamë. Qka me i bo? Zëqërë, cili është mendimi juaj për pyetjen që kemi sot? Po, mendimi im është që a i zotnia i Levizës vetë vendosje, e ka thonë atë mendimin e vetë edhe si pas meje ka mendu që nuk është për hajnin në burgun e Hagës, që ka bo hajnin mas lufte, por është për veprat e ti gjatë luftes që i ka bo në Kosovë, sidomos me disa, edhe para lufte, sidomos me disa vrasje si ka ndonë Shqipëri të gazetarit Ali Uka, të komandantit të ushtrisë të Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqit, ku në librin e Tahir Zemës, në vëllimin e partë seket, me datë, me orë, me vend, kur Hashim Thaqi zbashku me Dheqën, apo me Recep Selimin, i drejtohen përmes telefonit ajror, Ahmet Krasniqit i thënë me ty do të akrymë ma vonë. Ndërsa kolonel Tahir Zemë që i thojnë me ty dhe të njësim luftën si me sëri. Këto e në deklaratat e tina që me siguri bërësia ndërkomtare i ka në evidencë, i din, ata i krynë punë të veta, nëse ka vetëm pak dëshmi që i ka bon ato vepra e bajtë me shnet, nëse s'ka është i pasër, del vjen të shpia vetë, vjen të familje dhe po që kërkujnë. Ky është mendimin. Pa, mirë. Saj përket këty në dy kaubojve që shkun në Amerikë, këta shkun me paret e bëgjet pacollit, bëgjet i shkojnë në këna gjeqë, këta shkun në përdoskuta, me shku me mujt me gjetë edhe një grenel në Amerikë. Po nuk ka grenel a ma dhe qyshën shku do të vinë. Mirë, pëse ju me ndoni zëqyrë që kanë shku në këtë formë, Senati Amerikan dhe State Departmenti nuk pretë në këtë formë mësafirë tëftuar. Pra duhet, është një farloj protokolli dhe gjithkur sënë e shkanë aty? Jo, Senati, jo, po senatorët. Senatorët jënë si kur deputet të Parlamentit Kosovës, që mund në shpërshamu një deputetit Parlamentit Kosovës mi adhanë një 5.000 euro i vjen fotografuat me ty 2 javdet. Po, Gabriel Escobari, qka është? Gabriel Escobari i pret qdo delegacion nga Kosova, sepse është përfaqësues Amerikan për qështjen e Kosovës. Po, jo i prirë për ta pritur në pozitën, sepse a i ka dhe në pozitën. Edhe një kryetari një komune më të vogël në Kosovës, i Kosovë me shku në Amerikë, a i dele e pret edhe kërkon një mendim për tina, nuk do të thot që aj atë mendim që ka aj ja thot të Skobarit e mërë të mirë qenë, vetëm ja blenë pak a shumë ja blenë atë mendim edhe një mendim që është i pa vlerë e gjurë në koshën e plehnau, një mendim nëse i vynë të shka e mërë e registran në dikun një qoshë edhe ata i krynë punë të vetë, asikur ukinë që i kanë thonë pëse ki qafë në trashë se punë të i kry vetë.
Pa. Edhe Amerika i krynë punë vetë, vetëm në këshyë neve dhe kun, kush qka është. Amerika e ka po edhe e ka ditë kush e në sahanë pirësat, kush e në ata që jënë të manipulushëm, jënë të shantazhushëm dhe jënë njerës pa kurrez. Pa. Si kur Qyranit, kush i fizlan me bo këllu për masë. E, falendej shumë, zesir, po më shkru një anë, një Fardian Gara, e pash rasish, po thot, radio kundër PDK-s ju jeni radio histohu. Ne nuk jemi radio, faktikisht, ne jemi televizion, po nëse tjetë do PDK-n dhe ki dash për ndonjë interes, ose dikush tjetër, ne PDK-n e dojmë për vlerat sublime, atë luftës që e kam bë, dhe dojmë PDK-n dhe se cilin shqiptar që ka kontribu për lirin dhe pavarësin që ne kanë sjellë. Sa të që i kritikojmë, ju mos i merrni personale, sepse ndoshta pagën nuk jam dalin, ata që ndoshta ju kanë shtinë për puna. Po ne nuk kemi të thirrën për mi mbrojt subjektet politike këtu, po për mi avgjet ato gjanat të cilat jam për t'i kritikuar. Sikur se PDK-n është vetë vendosen LDK-n e AK-n e të gjitha parti tjera. Sepse nuk kemi për mi mbrojt gjakun e, mi u këqyrë Allah, ju që mundoni mi mbrojt partit politike, shumica, që kanë të bëjnë me pushtetet e kaluara, ju lidh një interes si caktuar. Po s'u duam ja ushtet ato, sepse të gjithë kemi nevojë për me punu, po nuk kemi nevojë me u lidh me subjektin politik nëse na kanë hap mundësi me një punë, se kemi drejt. Edhe kemi drejt pozitiv apo për një punë. Aty flan lepri, shumica 95% janë që janë të punësuar, kanë marrë nga jashtë nga partitë që kanë qenë pozitë përpara. Asgjë, unë personalisht nuk kam nga asgjë kundra partive politike, po kam kundra atyre që e kanë shfrytzu momentin për interesa personale, për pasurim, për gjitha punë të këqija, asgjë për shtetë dhe për popullë. Falendej shumë për telefonatën. Falendej shumë për këtë. Kështu që kërkoj falje nëse dikur gjindët i ofendum, po nuk e kam qëllim ofendimin të askujna. Ai qysh ka punu, populli është gjyqi më i mirë në botë. Një vlerësim i popullit nuk mund është me shlyje me shekuj. Popullit vlerëson, popullit voton, popullit rëzën. E ti me intriga e me dollavere e me faqet zeza nuk i shkon gata askujna. Ju përshëndes. Falendej shumë. Ishim më Zecir Feta e përshëndesim. Një përshëndetje për Red Shalën në Gjermani. Ju e dini. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luard, nga Oslo e Norvegjis. Po, kush nga përshëndet? Shënsev, ta kumë shru një mesaj në Viber? Nuk e di, shkru një shumë mesajë, po nuk jam që mirë nga shumë e do. Okej, okay, une... Përshëndes, edhe është i qëllum kë emision, po unë e kom vetëm një mesaj. Am dëgjën? Po dëgjëj, po dëgjëj shumë mirë. Më këdhu në emision shumë sot për këtë emision, po? Edhe jo një person që nuk i besoj autoriteteve të Kosovës. Kërkuj, kom arsye shumë, në 2019, një më koni arrestum nga autoritetet e Kosovës, edhe kom rëzëku burg 29 vjetë. Po, na ki të regun për këtë rast, me sa mdu këto njerë? Po, mësë kësha pos dëshmin nga Evropa, isha dënu 29 vjetë, edhe një më koni njerëzit shumë të manipulum, edhe që aty vetëm do është ta me të adhonë mesajin, si autoriteteve të Kosovës, pa u fërcu ligji, i fort në Kosovë nuk i besoj kërkuj. Do me thonë ti nuk beson në paforcimin e ligjit, asë në Kosovë? Për momentin, jo. Rasti ka ndollë në 2019, dhe gjo ka, një person kër shkon gjyqë, do me thonë luftën gjysore e bën advokati edhe prokurori. Ma në fund gjyqtari e vendosë, kurse shumë të fort e kom pas një advokat, a i quët Salim Eka, edhe, do me thonë, ka pas veshtërsi me folë. A i njërë juridike ka folë. Por, si do qofë, unë i uroj Kosovës gjdo të mirë edhe shpresoj
shpresoj si një ditë do të jemi të gjithë paralizit njësojt. Faleminderit shumë për telefonatën. Një ditë mbar. Miru pafshum. Tung tung. Marrëj me telefonata? Edhe Gane. Edhe Gane, më thonë regjia. Ku është Ganja? S'ka fol më herë? O bloku Viberi. Po çka më bë? Një përshëndetje kam për zonjat e televizionit, Bukuria Plakiçi, faleminderit shumë për dhuratën, faleminderit shumë Zotit rujt ty dhe gjithë familjen tënde, faleminderit shumë Nadije Bajramit, faleminderit shumë për dhuratën e Arad Sherifi, faleminderit shumë gjithë juve, Sanien, Rejt, Shalen, faleminderit shumë gjithë juve që jeni çdo herë me këtë televizion të juajnë, që e keni edhe në familjen tuaj. Alo, përshëndetje, tash ja u prezentoj manikenën, bukuroshën, artistën, Farijën, e përshëndet shumë, për dhuratën. Gane, mirë se erdha manikenë, përshëndetje. Përshëndetje, Luar me metaj. Gane, ma e bukur je ti, a unë? Jo, ti je ma e mirë se je gjollën e më gruë e më kitë. Jo, mërë ti je, Gane, unë të të prezentu manikenja, bukuroshja, ma e mira. Po, Luart. Luart. Po. Shprej dëshiren se gjithë këmë dit, të jauroj vojzës tonë në gjithë lindjen, i shala, sa dënë zuti me urnu, me no, me bob, me vlazni, me krej familjen, dashamit që e duen qikën tonë, i shala, i këdhënë ato vjetë. Kurse dhe njipit bukurijës, të jauroj gjithë lindjen, i shala, la i ka sa dojnë vetë urime, dhe të lindja i kohë shumë shumë, edhe ju dua shumë, edhe kam shumë shumë, jam e lutër që ju kam ju. Edhe na të dojmë ty shumë shumë, unë e bukuria mas shumë të dojmë ty, Gane. Këta tjerë të bojnë ka pak rafsh, po unë e bukuria dojmë shumë. Ja, ja, s'ma bërë rafsh, i kam një dyshëtë se s'ma bërë rafsh. Ja, dhe biba donë, edhe ajshja donë. A, biba është në aferati, alës ka mujtë jetër galdëj. Nuk e di shka do të du me ta. Inshallah bëhet mirë, Gane. Gane, si e me shëndeti, si kalon, ku po gjindesh? Mirë, jam, gjilën, jam. Me dhe veçve të kometë, të di shka me bo, kam jam ojtë. Hitë, se di kam jam ojtë, të di. Kam jam ojtë, hitë. Urrën shpe, mërë flaj që aty është të ndurëshia, di shka. A ka speca? Ju, mërë veçve të rrinë, shpe, mërë të një për të kohë. Ani, Gane, hajde na i përshëndetje shpejt se këtu mbaron me telefonata. A, në në më qërshi jam bitur, ta adë në qërshi. Po, Tërët jam bitë qërshi, dhe i ke Gane ja për para. A i bogat i Gane për borën e parë që do tjetë në këtë fundjavë. O, i të la vjen bora, po se këmë shku me një Izabel më zavit, po kënjohë, që për mani. E, Gane, s'ta bona pytjen. Qka do me bo për 28 në ndorë, ku do t'jesh? Në Gjilanja, vabo. Mi dhjith në Gjilanë, këmë në dalë atë të femurit. A do më vesh ku që zi? Do t'a veshi ku që zi, do t'a veshi një kapuqin ka me ku... Ja, kapuqin e bashkë punin e zeza, nuk i një pe harua. Nëse nuk i kapuqin e ta ua zëj, a marrë shukrejet ku cerit një, ta bi? O, të vërë, o, së të këfarë, Allah, së të këfarë, shka e bilezi, ma kukën e kapuqë, ka këtë në kjela, o, o. E kamën e një, merë e zhja telefonin e kiti kënë të une, e kësha nuk kapuqën ku, sa i ri përdo kësha me kapuqë me Shqiponë. Ja, kërë i vishë një janë me tesha këmëtore, për me e dukë shumë i mirë. Që ashtu këmë me e shpra, për së pëmbim bregane, nuk ka sa sperje për trupin dam, 2 metra, Allah, si si Ismail Qemaj, di unë bollën, si e dirama, për menoj. Ha? Ujtë të këpër Allah, ojtë të këpër Allah, që Allah, kur të rëmë asë bëllë. Që e shkërët këtësirë, e keni lypër, shikane, me kapuqin, me shqipon, me vetu latë katër qësh. Gane, hajde një përshëndetje ki, të urej një ditë mbarë. Ditën e mirë, kalla është mirë i përshëndetit, ata që më duen, i dua shumë, ata që të më duen, ata që i përshëndetit, mas mirë të të kena me dek, me lënë krejt, këkër shë mas ka më nuk e të mosë, dhe shë më mirë mirë të kena. A i, Gane, zbohat nami, nuk bohat nami, ne jemi pjesë e kësa jetë, që duhet të pajtojmë. O, Lord, me me të adë përfoli shumë këtë, për me. Mos e kesh një kërkën, asa shimë, atë kërkën për vlotë të shqiptarien,
Vëllohi, kësë për vjetë i pëkishin. Dojtë për shka të një ka për vjetëve, Allohi drejton, këtë dijen, këtë dolin mirë, shka për kësë. Dane, fëndërë shumë një ditë të marë. O, për kalëtaj që për të... Qënë për qënë asë një, të di shka ka bashkë më sotë, asë të di shka ka bashkë, a qëtë kërë kërë që polën të lobot. Mërë më njërë më të qëtë asitore që së këmë po e di vërtetë, kur të së vërtetë, kur për këllë dhe dhej. Fandejt gane për këtë mesarë që në asole, fandejt je pajtu shmëria shpirë dhe u shqiptarë. Tung, tung! Tung, mirë, pasë në misionin qëtër. Për mbyllin e boni gani, gani, a miro pafshin në misionin tjetër. Kuptani o shqiptar, dëshmor tram për liri e demokraci, jo për pasuri, hajni, rnof kombi shqiptar e qeveria, posht hajnat e traldia, Bill Clintoni e patën, luftën e fituan bashk, por lirin duhet të mbroni ju. Shefset të filaj nga Malmo e Suedis. Urime, urime, poezia i suftasit. Ua që farë numri, me fatë numri 13, me fatë dhe ju prinder Ardita Dreshaj, Mehmetaj, Eluard Mehmetaj, për princeshen e juaj, Leandrën. Fatë shëndet do të ju uroj, unë se bashku me lullën e familje shumë, e sa bukur, kur një motër e madhe kujdeset edhe për dy vëllëzër sokolla që për i rrit edhe koha. Urime gjyshër nën Ajshe e baba Shaqirë, se mbesa e juve është në rrugë të mirë. Kur prinë se mbari Ardita e Luardi, do e cim barë nga ma i vogli e deri ma i madhe. Se të punu, o në këtë mërgim, unë dalja të pushoj e të shkrua jurim. Mbahu ori vajzë e puno panda me shoqe për kra e pesa në ditarë. Mos e ndalë mësimin e vazhdoj sukseset, o i vajzë i stoga se dritë bërë jetës. Lumë ti me i ku apa. Lumë ti ori vajzë, se ja u kalove shoqev e madhe janë ndëruar ti zemër Shqiponje. Poezia parë është e ditëlindjes së vajzës time nga i Soflashi. Fandeshëm. E patem to dimër i paharruar. Isha me i madhi femive pa e krymi i shkollën e mesme mushtun halët dhe dertet. Ende pa fillu gazlët sjellës jasaj pranverët të tjenitës. Në usëmure o bacë e hetoja se të gjithë u qmendëm nga se ti ushtrive në dializë. Nën moski dërt, i thosha, unë i dalë bacit para. Ty nga spitali Prishtinës të sjellë ka automjeti ndimës e shpejt. Asë ndia fare ftohtësinë e dimrit me fluksin e borës. Me çdo kush duhet të të prisja, vetëm ulërimat e qenve ndeqoheshin. Hëna me shiqën të malëngjyër dhe me e pysja, oj hen e mira hen. Ke parë ti bacin duar? Aja me përgjigjej, oh i miri e lumi djallë, pritë e babajnë se është o ardhë. Asë se paku ti po me beje dritë, o i hënë nga se askund, s'po shot dritë, me duke i se vazhdimisht po notoja, bidalgët e pameshirëshme të lumit pa fund. Kur ja erdi, ti mezi e hapje derën automjetit të ndimoja dorën, tënde e vendosha mbi qafë dhe kurrizin tim. Me nga dalë, se ja që arritëm të shpia, tani u gëzonim të gjithë, se mbjetova, edha ditë bashkë me ne, nga se nesërmja nuk ishte e sigurët, jo vetëm për ty, po për gjithë popli, ishim në një peshoj që anonte nga internimi, zhdukja e masakrimi. I sufta që fande shumë, edhe për poezin e vajzësime, po edhe për shkeputjen nga aktualiteti që e keni përjetuar për prindit tuaj. Ndjes past, e ne vazhdojmë me spotet publicitare që kërkojmë gjitha bizneset, serioze që janë prezente në tregun tonë që ti besojmë platformës e marketingut në televizionin më të mirë që dinë më së miri, ta sjell atë që sot e kërkon klientela në çdo ditë, në çdo moment për shërbimet dhe produktet e juja që i shfaqni. Istogu Channel pra ka platformë të mirë marketingu për gjitha bizneset serioze që bëjnë pjesë në tregun kosovar. Andaj komunikoni me faqet e Facebookut, me Viber dhe numrat të kontaktuës 043-55-56-57. Aty e keni edhe pjesën e marketingut. Ne do të shkojmë te Nora Market në Istok që ka një super aksion dhe një super zbritje të cilën ju duhet edhe ta kapni së shpejti.
sepse është vendi i duhur për klientel Nora Market, që tani me nga data e ditës së sotme deri me datën 21 nëntor do të keni edhe shumë artikuj që do t'i mirëni me super shmim. Keni qebapa apetit 500 gram që i bjen gjusë me kilogrami për vetëm 1.89 cent. Keni kashkaval edamek me 1 kilogram 7.49 cent. Pashtu keni edhe qumësht 3.5 me 0.99 cent. Kos, pashtu keni edhe ajk, lëngje, sujuk, mishte bardh, kashika, pule, pul, supa, vajme, të cilin e keni me shmim të vulitshëm. Pashtu keni edhe shumë çka tjetër në një vend, duke përfshirë këtu edhe gjërat higjienike të cilat janë të nevojshme për çdo shtëpi. Nora Market që gjendet në Istog, në Klin dhe Vragoli. Pra ju mirëpret çdo herë me super befasi. Në Istog e gjeni në kilometrin e parë në drejtimin për Vrell në rrugën Bajramgashi. E, aty keni edhe restorantin ku mund të drekoni, darkoni, tapini kafen dhe në fund aja që ju buzqesht është shmimi i lirë. Nora Market, aty gjeni edhe roba dhe shmbatje, qizme për dimer të cilat janë të nevojshme edhe për vjeshtën tonë të bukur. Ju falenderit, partnerit ekzekutiv Nora Market për besimin që e ka për proklamimin e produkteve dhe shërbimeve të ti. Falenderit shumë. Byroja Sigurimeve të Kosovës është adresa e cila i bën thirrje të gjithë shoferve, mos dil pa policë sigurimi. Pra, se gjitha shpenzime do t'i barti në gjepin tuaj nësi u ndodh diçka në komunikacion me dëme materiale ndonjë aksident. Merre policën e sigurimit, kujdesu për makinën, vozit me kujdes, dhe që ndodh diçka e vogël, atëherë e keni Byrojnë e Sigurimeve të Kosovës, partner ekzekutiv i programit tonë. Biohit Poliklinika në Istog që ka filluar me sukseset e mëdha, ku defilojnë emrat të ndryshëm të mjekve që e keni pra edhe në Pej, e keni edhe në Deçan, në Gjakov, në Prishtin dhe në Mitrovic. E keni edhe ambulansat që për çdo intervenim, për çdo emergjens, Biohit në shërbimin tuaj, sepse shëndeti para se gjithash. Ka barnatorët në prëndësi, me shmimet me të vullirë, shmimet ku aty do t'i merë një ilaqet e përcaktuara nga mjeku që ju kontrolon. Biohit, falendej shumë. Do t'kallojmë tani edhe të këdojqë kurs në Prishtin dhe në Gjilan. Akademie Gjuhet të Uja, Gjuha Gjermane është aja që na nevojitet në këtë ko, kur shumë kurs po kërkon edhe punësim, shkollim e shumë qka tjetër në Gjermani. Anje, A2, Bënje, B2, është Bashkim Familjar, Ausbildung, infermier dhe mjek. Pashtu, dojtë kurs ka edhe trenime intenzive për OSD, ju që fejohen në Gjermani, duhet t'i nështroni një testimin për ambasadën Gjermani, që të kaloni me sukses dhe të shkoni edhe të vazhdoni jetën tuaj familjar atje. Regjistrimet kanë filluar në Prishtinë dhe në Gjilan, numrin në kontaktu se keni aty. Poliklinika Familje Med në Klin është një adres tjetër për shëndetin tonë, që është prioritet i profesor doktorve dhe ultrazërit me të sofistikuar që aty mund të shkoni të leni terminin fillimisht dhe mund të keni një përkujdesje të veçan nga stafi shëndetësor. Shëndeti ynë prioritet i Poliklinikës Familje Med në Klin. Profesor doktor Gazmen Boja dhe stafi ti për cjellës ju mirë presin. Suit Langembar është një adres tjetër në Istog, për balë gjimnazit Hajizeka. Një vend me komoditet, arkitekturë moderne, ushqime me shije, nejarinore, familjarë, shëqërore, gjithë gjithë tjetër e keni në Suit Langembar. Në përndësi ka fitnessin Life Fitness, që ka aparaturën dhe teknologjin e fundit ku ju mund të bëni ushtrime, tu e pa televizorin. E Life Fitness gjindet edhe në Klin për balë komunës e Klinës. Falendej shumë, Suit Langembar. Kalojmë të arkitektja Josefina Markelaska, e shkulluar në Zvicër, e profesionalizuar në Zvicër. Me dizajnët e saj unikate, ju mund të bëni atë që e ndjeni në mendjen dhe në shijen tuaj. Josefina Markelaska, kontaktohet fillimisht e pastaj vendosni ju për ndryshimet dhe pamjet që do t'japni edhe ambientit ku qëndroni shumicën e kohës. Autofolie Nix është në Istog, tani një adres ku ju mund të ndryshoni pamjen e veturës suaj me folje të sofistikuara.
mund të avesht i pjesërit dhe tërsisht. Po ashtu bën veshën edhe të kromave. E ndërkas ju mund të kontaktoni në numrat e telefonit që i keni aty, po gjithsesi edhe mund të kërkoni në Instagram. Faleminderit shumë. Do të shkojmë edhe tek mjeshtri Shaban Ndreshaj në Gurrakovës, që është me përvojë 40 vjeçar për riparimin dhe për rregullimin e televizorëve, të modeleve të reja dhe të vjetra. Mjeshtri ju mirëpret në çdo kohë. Shkojmë te Barsi Bora, një kompani e cila bën pastrimin general të shtëpive, banesa, zyra dhe çdo gjë tjetër që kanë nevojë, edhe në makina brenda ndërhyn Fatmir Kurtaj. Faleminderit shumë. Do të shkojmë tek Adrianet, që është edhe kompani për internet të sofistikuar, po ashtu keni edhe shpejtësi të madhe të internetit, shumë programe në rrjetin kabllor, të televizorit, 15 euro dhe 12 euro gjys, ka platforma aty që mund t'i merrni të juajt në Adrianet që ka edhe ligën italiane. Kemi edhe një hapësirë publicitare që shitet një tokë prej 30 arje gjysme në istok të poshtëm. Pra nga Gurrakovci në istok, pra që është në hyrje këtu, 100 metra nga rruga kryesore, e keni tokë në shitje, 30 arje gjys, me dy rrugë, kanalizim, ujë dhe shumë çka tjetër në istok të poshtëm. 30 arje gjys, kjo është toka që shitet. Faleminderit shumë. Miqtë e dashur, këtu dhe kështu mbaron ky program për sot. Faleminderit shumë nga ju, faleminderit shumë për përkrahjen, për mbështetjen, për vlerësimin dhe për angazhimin e tuaj për 3 orë të tëra që ishit me ne. Në luar me meta dhe si stafi punus, ju themi një fundjavë të këndshme, ju dëshiroj nga zemra ku do qeni. Mirë mbeçi, mirë u takofshi. Me